bashkëpunësimi bashkë në edicionin e 4-t, emisionit prime time këtu në Kanal 10 dhe do të flasim me sonte shumicën e kohës për lajmin absolut të dy ditëve të fundit nominimin nga partia e tij të Ramush Haradinajt për të qenë president i ardhshëm i Kosovës, që ka zuar reagimet ndryshme. Dhe kemi një panel të zgjel, të themi, për të diskutuar, të cilët përpresin në hyrje të Kanal 10, tëftuar sonte në prime time janë Ernest Luma, i shojmë bashkë janë poshë, Ernest Luma, Fidan Rama, Arben Ahmeti, Krenar Shala dhe Adrian Qolaku, është pesë panelistëve, analistëve me të cilët do të diskutojmë për gjasat e Ramush Haradinajt që të bëhet presidenti i ri i Kosovës dhe zhvillimet e jashtëzakonshme që priten me gjykatën speciale në javën e ardhshme. Ndërkohë, derisa i presim mysafirët lart, do të shohim raportin e Gasarës Flakazogu me reagimet e ndryshme të partive politike të gjitha kundër, sidomos për kohën kur zoti Haradinaj e ka bërë publik nominimin e tij. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka shpallur publikisht ambicien e tij për të bërë president i vendit. Për këtë, ai një ditë më parë ka marrë miratimin edhe të partisë së tij, e cila aktualisht është në bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike, Nismën Socialdemokrate dhe Pakicat. Deputeti i AK-s, Rasim Selmanaj, ka thënë se është drejtë kësaj partie të bëjë nominimin për postin e presidentit. Ai ka deklaruar se kur të vjen koha, do të bisedojnë edhe me dy partnerët e koalicionit qeverisës. Propozimi jonë nuk ka asë një arsye, në mëndë që të ndikojnë raportet e koalicionit qeverisës, ne kemi dhonë propozimin tonë kur vjen koha që të diskutuat kjo temë, normal që negociuat me partit politike. Mirë po nga LDK-ja, nominimin e Haradinajt për president nuk e shohin si shenjë të prishjes së koalicionit. Valentina Bunjaku ka thënë se nuk është e nevojshme që në këtë kohë të shpallën kandidatura për kryetar të shtetit. Unë menoj që nuk është koha dur dhe momenti dur. Ndërsa sa i përket Ramush Haradinaj që ka shfaqë ambicie për pozitën e presidentit, ambicit janë legjitime, po mundësit janë diçka tjetër, nuk e di më shumë. Ndërsa deputeti i Nismas, Endrit Shala, e ka parë si të panevojshme hapjen e temës për postin e presidentit në kohë pandemie. Përderisa nuk vjen, ose nuk ofrohet afati, për kandidimin dhe për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës së Kosovës, që është vit në ardhshëm, atëherë edhe skena politike në Kosovë do të thotë ose për skenën politike në Kosovë ne mendojmë se njëmë që nuk është momentumi që të diskutohet zgjedhja e presidentit të ri. Përveç partive në bashkëqeverisje, propozimi i Haradinajt për president është kundërshtuar edhe nga dy subjektet opozitare, Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës. Deklarimet për çfarë përket zgjedhjes së presidentit i shohim jashtëzakonisht parakoshme, sepse ne kemi presidentin me mandat plot, është në detyrë dhe në momentin kur të përfundoj mandati i tij, atëherë besoj që është krejtësisht e natyrshme që të diskutohet për zgjedhjen e presidentit tjetër. Po realisht ambicia e zotit Haradinaj për pushtet nuk është e re, ajo është e kahershme, mirë po në këtë periudhë është krejt e pakuptueshme. Sepse ai ka dhënë ndërhiqjen nga të qenit kryeministër, ndërka që ta shrikthehet me ambicien e tij për të qenë president. Nuk e dim nëse vlejmë të njëjtat arsye që ka dhënë ndërhiqjen nga kryeministria për të qenë tash president. Presidentit Hashim Thaçi i përfundon mandati edhe 7 muaj, ndërsa ka njoftuar se sapo të konfirmohen akt akuzat e gjykatës speciale, ai do të jap ndërhiqje. Dhe jemi këtyre në studio të ndërruar shkohës për njësur debatin për zhvillimet që lidhen me Haradinajn dhe specialen. Tashmë i kemi ftuar panelistët, mirë se veni. Mirë se veni që të gjithë edhe një herë. Zoti Rama, Zoti Shala, Zoti Ameti, Zoti Qolaku dhe Zoti Luma. Me të slendë dhe atë janë njësja si njëri shumë i afërt i Zotit Haradinaj për vitit të tëra, si e pritet nëminimin e ti për president së baku nga ishpartia juaj. Në qëmëra, i por është pak edhe si zhvillim është më interesant, më shtavë më i ri dhe në më ndryshe për i tjerave të rejme tani, mirë për në nga ajo që njohim si historik dhe si zhvillim në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, pra si parti politike tashmë mire etabluar dhe me disa herë që ka vëllëheq në përgjësit të ndryshme me vendin, mendoj që kjo është konform praktikës që ka bërë si parti.
nuk është hera parë që Alianca prinë me nominimet qoftë për kryeministër, qoftë për presidencin këtë rast. Zoti Çollaku, e diskutuam edhe dje në fakt në panel për të nisur edhe nga ajo çfarë thotë zoti Luma, pra duket një farë përfundimi logjikshëm i përpjekjeve të AK-s të kohëve të fundit për të marrë më shumë pushtet. Në fakt edhe dje tham që është një kërkesë legjitime, mirë po ndoshta është një hap i ngushtëm. Sikur të ishim një vend normal ose një demokraci normale, ndoshta këtë që thotë Ernesti është thotë mirë të ketë normale. Mirë po këto mund konsiderohet si një hap i ngushtëm për faktin që ne dim që ndoshta ta themi kësaj simbolikisht minutën 90 mund ndryshojnë gjërat. Ndoshta AK është ngutë në këtë drejtim, mirë po e kanë vlerësuar kësaj dhe tash do të varet shumë edhe nga e përmendëm reformatizimi i qeverisë, sepse dje zoti Radina e tha që mund të kemi edhe reformatizim, kuptimin që ndoshta PDK do të hyjë në koalicion dhe kjo ndoshta ka nxitë që ta themi ta marr ose ta ndërmarr këtë hap të ngotshëm. Mirë po e përmendëm edhe si opsion rrezikun që ndoshta AK të mbetet jashtë krejt, sepse nëse do të hyjë PDK, nuk do t'i japin postin e presidentit këtë rast zotit Haradinaj, mund do të që AK ndoshta të mbetet jashtë loje. Të shojmë një opozit dhe dhe AK. Një reagim i parë, zoti Ahmeti, për zhvillimin e djeshëm që ka zhuar me reagime sot. Në që edhe qamë fillimisht që jemi bashkë të studia dhe është shumë shumë sa simbolike kjo. Se vini së të Ahmeti. Ardhje, kjo paracitje e parë bashkë. Nuk e di, sa i përket veprimit të AK-s, nuk më duket as i drejt, as i pa drejt, as simbolik, as jo simbolik, në fakt më duket i parancishëm. Në kuptimin që nuk e kuptoj cili ka qenë arsye. Ne e dim që për AK-n, zoti Haradinaj do duhet, është president që një kohë gjatë, është lideri tyre dhe nuk është që qënë shumë pesh në opinionin publik, nëse AK-ja do se se do zotin Haradinaj për president, sepse nuk besoj që ka dikush në opinionin e Kosovës që e dyshon në faktin nëse antarësia AK-s duan ta kenë zotin Haradinaj president ose jo. Pra në këtë kuptim duket vetëm një spektakël politik, asgjë më shumë, do të thotë një përpjekje për të krijuar një pozicion të jashtëzakonshëm, në fakt në një kohë kur të gjitha partitë politike në Kosovë po mundohen të rigjejnë veten karshi zhvillimeve shumë sensitive që pritën të jenë në raport me gjykatën speciale, e cila natyrisht që pastaj do të krijojë efektin zinxhiror edhe brenda qeverisë dhe brenda pushtetit aktual. Pra, më shumë se sa ndonjë tendencë, ndonjë veprim politik, e shoh si një kërkesë simbolike të AK-s për të pasur president zotin Haradinaj, do të doja të kisha më shumë arsyetim nga AK-ja, do doja të kisha më shumë manifest, sepse do të duhet të ishte zoti Haradinaj president, se sa një akt simbolik të ngritjes së dorës nga Këshilli i Përgjithshëm, i cili thotë që po ne pajtohemi që zoti Haradinaj tet president. Kjo është sigur me bën një pyetje tek një grup i caktuar i interesit, nëse dëni që interesi juaj të realizohet, natyrisht përgjigjja është po. Por nëse do të kishim më shumë elaborim, do të ishte ndoshta më interesant me po ku qëndron arsyeja pse tash bëhet kjo kërkesë. Mbasë do ta mësojmë vetëm sa ca fjalë yrse. Mbajnë, sepse do të kemi e kopër debat gjatë. Vetëm të marrë reagimin e zotit Shalja Fulmesh. Vitin 2019, ish kryeministri Haradinaj ka dhënë ndërheqje për 15 vjet. Ne e dinim që për atë arsye nuk ka dhënë ndërheqje, por ai zyrtarisht tha që unë nuk po du me shku Kosovën në gjykatën speciale të Kosovës në Hagë. A ka mirë akesh? Po mirë, absolutisht. Dhe tashtë ka ndryshu pak pazarët, tashtë nuk është që është duke e majtë fjallën, edhe pse ai gjithmonë gjatë karierës ti politikë e ka trëmbetu që është njërë ndër politikan që dinë me majtë fjallën. Me gjithate pak njerëz e kanë besuar këtë. Më kujtuat në vitin 2009 ka qenë një propozim nga ana e qeverisë zvicrane për një kandidaturë, për një ministrë të caktuar dhe ka qenë shumë interesant sepse ai ministri e refuzoi postin e ministrit për arsye sepse tha në Zvicër është shumë probleme që jenë ministër. Nuk është privilegj që është në Kosovë. Dhe ne, qka zbojnë politikanët këta 20 vjeqarë për me ardhë të një post
i caktuar. Unë ja respektoj tash motivin zotit Aradinaj, por duke parë parasysh se si ka ecë ai gjatë rrugës së tij politike, unë nuk besoj që ai është e bërë këtë për qëllimet mira për Kosovën. Megjithatë, ato që ai përmendi më herët para fulsi, nëse PDK-ja futet në qeveri, që gjasat janë shumë të mëdha, sepse kjo qeveri vetëm se është duke ndajtur në këmp, me një këmp, atëherë mendoj që planet e zotit Aradinaj për të bërë president do të prishën, sepse PDK-ja do t'i ketë dy kushte, ose duhet t'ja lirojë zoti Abdullah Hoti postën e kryeministit, ose duhet t'ja lirojë postën e presidentit. Pra, ajo që ka po mbrenguz më shumë është që politikanët e vjetër më shumë po mbrenguzën se si të arrinë deri tek posti, se si të kontribuojnë diçka për të mirën e Kosovës. Pra, ne duhet të arrijmë në një pikë ku bëhemi si në Zvicër. Ende e kom parasysh që ne ende nuk jemi në atë nivel, por ne qytetarë duhet të frigohen kur dikush don mi emru ata për postet të larta, duhet me pas parasysh që ty në ma nuk mundesh me flajtë rahat. Po këtu në Kosovë është pak ma ndryshe, por me gjithate mendoj që zoti Aradinaj nuk duhet, jo vetëm që nuk duhet të bëhet president, por zoti Aradinaj mendoj që do duhet të ishte i lumtur që me 6 tetor ju dha mundësia nga populli i Kosovës që të pensionohet, dhe të pensionohet pak si me fytyrë, sepse ka shumë dallim kur dikush pensionohet me fytyrë dhe dikush pensionohet pa fytyrë. Dhe zoti Aradinaj besoi që e ka pas mundësinë që të pensionohet me fytyrë, por ky po heziton që të pensionohet me fytyrë. Dhe do të thotë për këtë sa do marrë me një hyrje nga zoti Rama. Një gjë është i sigurt, mund me pas zotit Aradinaj edhe një 5 ose 6 kandidatura nga subjektet politike, nga liderët e partive, por ajo që është i sigurt është e pa marrveshje politike dhe nuk mund të kemi president zgjedhur. Kjo është e qartë edhe ne këtu tash mund diskutojmë dhe në Saba se a ka drejt, s'ka drejt, çfarë ka bë, pse ka bë. Unë e thash edhe dje, e shoh një përpjekje të ti normale, një ambicje normale, se cili profesus politik që garën në zgjedhje fundin e sheh në majet pushtetit, kështu që edhe Ramush Aradinaj po e bën të njëjtën gjë. Më vështirë unë besoj është realizimi i mundësisë së një marrëveshje në këtë fazë që ndodhemi. Më shumë duhet me diskutuar besoj këtë, se sa është e mundur realisht që Aradinaj me të vërtetë të marrë këto vota, dhe ne kemi pas sot një reagim të PDK-s, reagim edhe dje Partisë Demokratike, i cili natyrisht nuk e sheh askund mundësinë që të realizohet një gjë e tillë që Aradinaj të jetë president, por ka një përpjekje dyshe brenda PDK-s që PDK po e sheh veten brenda qeverisë, por kjo nuk i garanton përfshirje PDK-s, nuk i garanton Aradinaj që të jetë president. Mos harojmë, PDK-ja kur futet me disa kushte të veten e qeveri dhe jo çdo herë që i konvenon këtë rast të Aradinaj ose tjetrit. Zoti Luma, spektakël politik i quajt si zoti Ameti, nominimin e zotit Aradinaj dhe zoti Shala tha se është koha që ai të pensionohet me fytyrë. Po, praktikisht na këtu duhet ta definojmë edhe bisedën kush ka po përfaqëson. Apo duhet me bëni analizë të ftoftë dhe reale, me bëu përpjekje me mri aty apo po përfaqësojmë në ndonjë grupim politik caktum. Edhe kjo për sektorin, kjo po unë nuk mendoj që themi me fytyrë ose pa fytyrë është krejt krejt cool kjo punë edhe po ndaj motiv tjetër politik. Domethënë është paketë e prumë, në ndërkohë që s'kemi përfaqësues të partisë së caktuar politike. Këtu. Tjetra që po duam të thonë është. Sa kemi për zotin Shala, apo siç më thënë, flisni në nivel personal, apo profesioni gjithmonë mundona me përfaqësu vullnetin e qytetarëve. Mundona, arrija jo. Është kjo që në fakt kam dhënë në ndërhyrje pas së krenarit. Dashëm të thonë që synimi zotit Aradinaj për se nuk mendoj që as krenari e ka mendu kështu kur e ka thënë. Për pjesë po, pa fytyrë, ti the, qytetarët fare me të mbulin. Ti fjalë shumë don gjithë sysh. Okej, a nëse ja të ngjoj. Synimi zotit Aradinaj për të qenë presidenti i Kosovës nuk është shpalos dje për herë të parë. Nëse na kujtohet, me sa më kujtohet mu, po besoj edhe shumë prej jush këtu, nga deklarimi i tij, por pra shpalosja e këtij pretendimi nga zoti Aradinaj është qysh 20 vjet apo më shumë, 21 vjet në vitin 99 në librin Rrëfimi për luftën dhe lirinë me gazetarin tashmë të ndjerë, një intervista e gjerë me zotin Bardh Hamzaj, pra me një gazetar të respektuar atëherë të zërit. Zoti Aradinaj në atë intervist krohas shumë përgjigjeve, thot ndër të tjera, me sa kujtoj, tash decisivisht nuk mund ta
për cilë këtu, sepse nuk mund edhe të mësë më kujtohet në detoje, por thotë që në fund fundit kontributi jem final për Kosovën do tjetë në përgjësin e presidentit Kosovës. Por në ndërkot dëndit të kalëndit në përposin e kryeministrit, sepse ne për një kushtë dëzhat... Jo, ka qenë lullë dhe si luftës për liri, ka qenë... Kemi folur për zotë në Radina e dhe të ti për të bërë kryetari qeverisë. Udhëheqës në trupat mbrojtjes të Kosovës në procesin e transformimit të UÇK-s së kësaj herë. Mund të ketë pasur ndryshim në ndërkohë, gjithmonë fakt ka pasur qëllim për çetë kryeministrit. Pastaj kryeministri edhe për herën e dytë. Nuk është se ka pasur dera ambicie për president, tash nëse. Po kjo është ambicie është falosur. Ashimi u bu dyer kryeministër këtë dy. Tash edhe Shramushi me Ashimin, no krenash. Gjithmonë tani fari noti u bu Ashimi tash punë dhonë as kolidhe a rregullohet Kosova, as rregullohet. Nuk e di po Kosova politikan Kosovë. Për Kosovë. Se ti po tash punë në presidencë u bu Hashimi. Se cili politikan në Kosovë shtyhet me Hashimin. Gjithë e kanë obsesion Hashimin, Hashimi në fakt dhe shtyhet me të cilë po. Edhe mendoj është përshëndaj argumentin e shtyhet. Mendoj është ambicje reale, zotit Haradinaj. Është një personalitet që përveç asaj që e dim ka udhëheq, asaj që e dim botërisht pra që në përkah ka kalu, zotit Haradinaj, prej fillimit deri tani në kontributin dhe angazhimet për vendin. Ka udhëheq mirë dhe është vlerësu bukur në mandatin e parë që ka qenë I këputun padrejtësisht, 3 muaj, në qeverisën e vitit 2004-2005, pra prej dhjetorit, nëntorit, dhjetorit, deri në mars... 100 ditë i fashë. Po, 2004 deri në mars 2005, kur edhe padrejtësisht unë ndërprejtë. O, le në 100 ditë shumë, e nësë që është qëta shiki një, qëta shumë afer i kito. Është po ashtu leadershipi i dytë i Zotit Haradinaj në qeverisë, pra në kryet të ekzekutivit, një dëshmi shumë e mirë, sësi mendoj sësi qeverisët edhe sësi ruajn principet se si mbrojnë vendimet dhe si një lider politik apo një kryeminist qëndron prapa vendimeve të tij deri në fund. Për taksën e keni besoj apo jo? Po mund të jetë edhe për taksën të shumë kritikuar edhe nga unë në një kohë, besoj edhe nga shumica apo edhe nga një pjesë prej nesh këtu. Gjithasaj për ju dhe, po megjithatë mendoj që ka bu punë të mirë. Është formu qeveria, është formu ushtria Kosovës, mandatin e Zotit Haradinaj, me kontributin e Zotit Haradinaj, me rolin e ti, parësor dhe qenësor në atë proces. Më shko qështu në një militant të se mandejnë e është me ta kujtu zëmës ministrat e për në cilë debata, po kuptar. Jo, ordinator, në podcast se për jirë asaj që asë një përfasu si partis në fjallë nuk është tu dhe na nuk mund dhe me thonë që nuk mund dhe me vlerësu ashtë ka qenë qeverisë Po të dutëm edhe të kemës me forë si përfasu si partijës për shkaj që ne jo mande për nëshet në pozicion të shtirë. Atër të rrit nivelli. Po më në jutë të dyrë. Mendoj që është synim real dhe mendoj që është profil real. Nëse i plëtson pra kriterat, kjo është ideja. Pra një figurë siguraj, si pas jush, pa dyshim i plotson pra një figurë si Zoti Haradinaj se mendoj që i plotson kriteret pa dyshim për çim president edhe kriterin e përfasimit të unitetit gjithë politik më shumë se sa shumë kandidatë të tjerë në spektrin politik ose përfason unitetin e popullit Zoti Haradinaj për të cilat ka përfunduar në vendin e katërt ka ndodhe lutem shumë gjithmonë ka ndodhe mos flasim tash për fuqinë politike edhe mënyrën se si njerëz po nuk do të ishte shembull i vetëm këtë rast Zoti Haradinaj ajo që do të thonë është lideri që ka bërë kthesim në ndihmë në vitin 2004 kur ka ndodhur koalicioni mendoj atëherë historik ndërmjet Lidhjes Demokratike të Kosovës të përfaqësuar nga presidenti Rugova dhe Aleancës për Armiqinë e Kosovës. Një koalicion, jo, kam qenë pjesë e partisë. Një koalicion i shumë kritikuar, e po të shit koalicion i dhëmshëm. Jo, nuk është. Po, e bëjmë në deklaratën, ne studiojmë kënunë. Nëse e flet për mua, është e pa të thonë kjo është një koalicion i dhëmshëm, edhe pa të vujt fort se u pa të ndopi PDK-s. Nuk mund të jetë, po ajo është mendimi im. Është vetëm mirë vetëm tash po i thuj historik. Definitivisht shikimi çndrimeve apo po. Ka bu kthesën e parë. Është disa herë në për vite dhe në për disa procese evident roli i Haradinajt në përpjekjet për unifikim të spektrit politik në Kosovë në iniciativa të shumta. Edhe në momente të ndihshme, edhe duke qenë tolerant në raport me kërkesat e të tjerëve, por edhe duke luajtur rolin e ati që ka unifiku dhe është angazhu për të bashku gjithë faktorët politikë rreth një tema apo çështje më rëndësi, qoftë procesin e bisedimeve, qoftë në Vjenë atëherë, që u rumbullaksun me pavarësinë e Kosovës dhe dokumentin atisori, po edhe në procese të tjera të mëdhenjshme. Andaj mendoj që duhet parë edhe këtë pjesë. Sigurisht që zoti Shola mund të ketë të drejtë, sepse edhe zoti Haradinaj ashtu sikur se shumë lider tjerë në skenën politike të Kosovës, apo sikur gjithë tjerë, nuk është i pagabushëm. Ka vaje gabimet e veta në politikë,
ka vaj ndonjë hap të paduhur që mund ta këtë bërë gjatë rrugëtimit të politik. Mirë po, nuk do të duhet definuar apo të konkluduar se kush janë fushat zgjedhore që ata kisha shitur faturën. Unë do të thotë politikanin më mfytyr, lideri më mfytyr në ndër liderët më mfytyr në skenën politike në Kosovë. Okej. Çfarë është çola ka marrë të shënimin e presidentit? Për zotin Luma po. Jo mora shënime derisa foli Fidoni, do thotë çështën e shënimit është korrekt në. Jo, Fidoni ma galën pas Khalidi. E foli për qështën e konsensusit, edhe mendoj që këto analiza, ndoshta ka qenë AK-s, dy momente kanë qenë. Momenti parë, pra do thotë, zgjerimi koalicionit. Pra në këtë situatë, AK ndoshta, Zotë Aradina e ka mendu që mund të shfrytëzoj këtë momentumin e ri politik dhe kësisoj të bëjë numrat. Mirë po në aspektin tjetër, duke pas parasysh kontekstin politik, mendoj që ka qenë një hapim gotëshëm. Për faktin që ne dim shumë shpesh që Isa Mustafa është ai krye lojtarit, që në fakt i ka fituar këto betejat në minutat e fundit. Nëse kujtohet edhe në vitin 2014, kur ishte Vlani, 6 muaj që kishim krizë, ju kujtohet që në fund Isa Mustafa ishte i vetmi që nuk kërkon të post. Do thotë gjithë u çun gjithë LDK-ja, gjithë analistët politikë kërkonin zotit Aradinaj që të ishte dorë publikisht Vlanin për kryeministër më buket edhe kall këtu. Po godi në fund. Për ambicjet publikisht asnjëherë nuk e ka thënë. Isa Mustafa s'ka dal publikisht, thotë që e du postin e kryeministit dhe në fund e ka marrë. Mendoj që edhe në këtë rast zoti Aradinaj ndoshta është ngut. Mirë, po çka ndodh? Kto PDK. Nëse mendon që nuk do t'ja jap ose në kuptimin që nuk do të mirën vesh që të kenë 2/3, pra i llogaritat të gjitha votat, pra do thotë LDK-s minoriteteve, 6-1 dhe AK-s, si dhe PDK bën 77 vota. Pra të pamjaftueshme që zgjidhet presidenti pa AK-s. Pra do thotë do të jetë problemi. Nëse sot ose kur do të hyj ta themi në javën e ardhshme PDK në koalicion, prap pa AK-s nuk do të kenë votat ose këtë konsensusin që të shkohet me 2/3 për postin e presidentit. Do shta kjo ka qenë llogaria. Dhe në anën tjetër duhet të shtohet fakti që gjitha këto parti kanë frikë nga zgjedhjet. Tash, imagjinoni nëse hën PDK me LDK-n, si do të shkojë LDK-n zgjedhje. Sepse prap do të jemi në nëse nuk do të konfirmohet aktakuza ndaj presidentit, në muajin mars do të kemi zgjedhjet. Dhe nëse presidentin, dhe nëse nuk do të zgjedhet, shkojmë zgjedhje. A do të jetë e gatshme LDK, PDK, AK hyn në këtë situatë përballë një vetëvendosje e cila ka një mbështetje shumë të madhe në elektorat. Pra do thotë mendoj që kjo frika që kanë nga zgjedhjet, ndoshta do t'i bëj bashk këto parti dhe do të arrijë marrëveshje. Jo pse duan, ta themi në këtë rast zotin Haradinaj ose zotin Mustafa, të jetë në atë post mirë për shkak ndoshta edhe frikës nga zgjedhjet që kanë. Dy ndërhyrje sa i përket analizës së krenarit. E para krenar, do të thotë kur thua që gabim ka bërë zoti Haradinaj që ka dhënë ndërheqje atëherë kur e ftoi Haga. Atëherë do të themi, po the, ne kemi gjithë çaj s'po e bën për këto, po e bën mirë me çfarë ka bërë. Presioni tarifës atë ka dhënë ndërheqje. Se tash do të vërtet. Se tash do të më kuaj. Po çaj u kanë arsye ka drejt, thashë ka drejt se s'po jam ndërheqje. Po kuptoj, do të më pas balans me analizë. E dyta, kur po thuj që populli a dhatë mundësin me u pensionu me ftyr, me 6 tetor, i bje që tash kjo përdo një pa ftyr, i bje që zotja Aradinaj nuk pas ka bo kur zhakesh në qeverisit e kaluar, sepse me 6 tetor ka qenë me ftyr, si pas analizës të ndër. Jo, s'menova ashtu, po dhëtë me lëbërru pa. E dhja që s'menon që shtu për shatove që tash po, meno okay. Drejt, meno korekt. Dërko që pak e egzageru me përmenaj, kjo që po e thot, jo pak e egzageru me përmenaj si gjithmonë. Do të thotë ditë i thur këto vargjet e jashtëzakonshme që mua më pëlqen shumë dhe gjithmonë ja u bëj një like të jashtëzakonshëm këtyre vargjeve të ndjera. Tash më kthi te analiza. Në fakt nuk e kuptova pse e ka bërë AK veprimin. Duhet pas parasysh edhe një analizë logjike të skenës aktuale politike që në fakt zoti Haradinaj e bën njeriu nëse nuk ka akt akuzë edhe për të, atëherë njeriu me më shumë të mundësi për të qenë president. Për një arsye shumë të thjeshtë, koalicioni aktual i ka votat e caktuara, nëse konfirmohet akt akuza ndaj zotit Thaçit dhe zotit Veseli, atëherë PDK-ja në asnjë mënyrë nuk do të shkojë në zgjedhje, do të provojë të shmangë zgjedhje, do të ishte hipokrizi që të shkojë në zgjedhje, dhe i bie që koalicioni aktual duhet të propozojë dikë për president,
Dhe ky dikush për president, natyrisht duhet të jetë zoti Aradina, se nuk ka dikush tjetër mëna koalicionit që i fiton votat dhe që potencialisht e bind PDK-n që qëndrojnë sallë. Do të çka i duhet është PDK-ja në sallë. Në një sallë të tjetër, kur PDK do të hynte me LDK-n, atëherë duhet të largohet kryeministri se potencialisht zoti Mustafa është presidenti. Nëse largohet kryeministri, mandati i kthehet zotit Kurti, sepse është fitues i zgjedhjeve. Dhe në këtë mënyrë, zoti Aradina mund të provojë të shkaktojë qeverinë me zotin Kurti si fitues i zgjedhjeve. Pra, ideja që Abdullah Hoti të largohet është e pamundshme. Atëherë duhet të shkojmë me një zgjidhje ku PDK-ja do të merrte presidentin. Dhe unë nuk mendoj. Votim presidentin pa marrëveshje për qeverinë. Po thotë nuk do të shkojë. Nuk mund të më shkojë. Pas ndodh kjo çfarë bëhet. Zoti Hoti më çndru kryeministër, sepse nëse largohet Abdullah Hoti për kryeministrin, mos harroni, mandati i kthehet zotit Kurti. Jo, si. Po, jo, pas zgjedhjeve, pas. Jo, jo, jo. Është një procedurë të njëjtë. Është një procedurë të njëjtë. Gjithmonë praftohet partia parë. Po, po, mas zgjedhjet. Nëse mas zgjedhjet. Po jo vërejtë kështu. Okej, ftohet kështu. Po nëse jo jepet mandati, po jo kandidati një kurti. Nëse Abdullah Hoti vendosen nëse s'ka bërë largohet në dytën, kryhet më shpejt se çdo. Jo se vonë natën, nëse zoti Aradina është i pakënaqshëm, i thot zotit Kurti, ke votat e mia, hajde shkojmë me vonë çeverinë. Po ra mund të bëjmë çështë një. Kemi çeveri VVAK, i kanë 48. Mund të ketë opozitë VVAK, po jo çeveri. Jo, mund të ketë çeveri, se janë 44 deputetë dhe 20 minoritete. 45 me AK, 20 deputetë, bëjnë 45. Ti ke vetë çe pe llogaritë të listës së Serbisë, mos harroj. Gjithmonë. Po problem. Për të vetë vendosja mbrojtje të problem do të jetë posti presidentit. Okej. Do të thotë se mirën vesh atë. Ta hekim pitavoninës, nuk guxon kërkush me prek për këtyn e partive Abdullah Hotin, apo bajtohemi. Pra po flasim për presidentin. Nëse e prekin Abdullah Hotin e kanë shaktuar mundësinë që Albin Kurti marr pranë pushtet. Apo po, po është vërtet. Teorikisht, po jo praktikisht. Më shumë për ide se Albin Kurti vjen pushtet, se sa për zgjedhje. Se besoj se e pranon. Nuk e prekin Abdullah Hotin, ju garantoj. Çka do të më votash? Do të më zgjedh president. Kush do të më votu? Kush do të më kandidoj presidentin? Koalicioni aktual. Kë do ta kandidoj koalicioni aktual? Dikon të PDK-s. Unë jo, nuk ka gjasa koalicioni e këtuar, LDK, AK, Nisma, me ka një dikon të PDK-s. Hekin të PDK-s. Hekin të PDK-s. Hekin të PDK-s. Hekin të LDK, PDK, s'ko president. Këtë gjo harroj. Pa marveshe, LDK, PDK, nuk ka president. Pa marveshe, LDK, PDK, nuk ka president. Jo, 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 bre, s'ko nuk ka president. Nuk ka rrje dhe shkem zedi. Për ka së në lidhë. Më starojmë, prandaj kandidatura e Zotit Aradina nuk është garanci 100% e ti në rast se ka llogarit këto matematika që votat Arbeni. Mund dalin krejtësisht gabume. Vetëm ta diferim këtë pikë. Pa marrveshje, pa pajtim të PDK-s, vendi nuk mund të ketë president. Po saktë. Gjithë po flasim, gjithë po flasim me qendrimet aktuale që janë televizës vetëvendosje. Ideja është që të dalë një pozicion ai që përmendi më herët Arbeni, prezenca e 24 deputetëve të PDK-s në sallë, që në farforme do ta mundsonin që ky koalicion i brisht që i ka prej 61 numrash që i bën në raundin e tretë të zgjidhet presidenti. Mirë po. Me PDK në pozitë ke fjalën. Në PDK në pozitë. Po ta kemi dalë në çfarë? A mendon që nëse rrezikojmë që të shkojmë zgjedhje, PDK-ja nuk shndron sallë? PDK-ja me Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin në Hag shkon zgjedhje duke mos shndruar sallë, shkakton zgjedhje duke mos shndruar sallë. Un po flas në pozicionin e muajit mars, po flas për tash, për kohë rigusht. Unë më flasë pozicionin në pozicionin e muajit të mars. Mastarojmë në pozicionin e rinë, nëse shpallë të këtë akuza. Unë mendoj që kam ndryshu gjithë shka këtu. Na kemi diskutu temë tjetër dhe jo presidentin. Kemi diskutu dy opcioni, zgjerimin i qeverisë ose zgjedhjet e reja. Asë që ka më konë rëndit e punë e presidentin. Mastarojmë... Se? Se që të ndonë ndërko, atë të... Vetëm të sharoj, janë 6 nga momenti që... Nga momenti që presidenti Abdurreqi, kryetari e kuvendit, të rast Gjose Osmani, merë detyrën e presidentes dhe 16 ditë është mundësia që më bëgë të kalkulime. Nuk do të ketë në të vërinë më emrat presidentin nga e ditë, por mundësia se si të bëhet një qeveri e rej që të mësën të zgjedhin presidentin. Nuk është më temë, mirë, po unë mendoj që këta është të isfrizu. Haradinaj, këtë përpjekje që në fund, kur të njësë diskutimi për qeveri, më laku dhe emri ti. Ka që është, po të adim një gjë, pa pajtim të PDK-s, si redhoj edhe të LDK-s, vendin mund të ketë president. Tash, a vendosin këto dy subjekte që me shkun zgjedh apo jo, kjo është temë e tyre. Tash më ikim tavolinës na, mos harrojmë në PDK, po ndodh diçka që thash edhe dje. Kemi dy grupe që janë ndarë aktualisht. Dikush që mendon, dikush që mendon që duhet me qëndruar sa ndoshta me votu presidentin e ardhshëm. Pa dhënë emër dhe dikush që mendon që duhet me hyrë në koalicion me LDK-n dhe me votu presidentin e ardhshëm. Gjithjet tu kërku që dikush prej PDK-s ta marr postin e kryeministrit mbi idenë
që mund të shkojë vetë vendosjes, por pastaj të harxhohet ai 15 ditë dhe dikush të bëhet. Por tashën këto kombinime që thashë edhe herë, e kthejnë Kosovën në diskutim për qeveri të re dhe jo për presidentin, sepse nëse nuk ka pajtim për çysh me vazhdu qeveri, aty s'kemë pas as president, si radhë kemë shkuën zgjedhje. Ka çu shkë punë. Tash Haradina çfarë ka bën këtë situatë? E ka shfrytzuar në momentin të mirë të verës, të muajit gusht, pa zhvillime, pandemia duket se ka rënë pikë dytë nga interesimi qytetarëve pavarësisht gjendjes katastrofale që ndodhemi dhe në farforme po arrin që tim punohet si temë nëpër studio si kjo jona këtu. Kjo, kështu e shohne këtë situatë. Ka mundësi që duke parë zoti Ramush Haradina pa mundësinë për të bërë president, ai ndoshta e ka luajtur potezin në atë dimension në mënyrë që t'ja bëjmë dije partnerit të tij që ne po dalim nga koalicioni, unë e di që ju keni bërë marrëveshjet në shkret me PDK-n, po besoj. Qashtu, sepse gjasat të e marë parasysh konsideracionin aktual politik, gjasat që Ramush Haradina i të bëtë president, janë pëthuajse zero, dhe pse në politik gjithçka është mundur. Ka që pata me shtu njëherë. Minimale gjasat, zoti Gjuma, për të bërë zoti Haradina i president. Nëse shojmë... Nga konsideracioni i partive politike. Nëse shojmë... Nëse i ke gjatën i votat e koalicionit, përsoni shojmë... Nëse shojmë raportin e forcave politike me numrat që kanë në kuvendin e Kosovës në bazë zgjedhjeve të fundit, sigurisht është reale, po në Kosovë janë kombinimet politike... Po s'ka për të gjithë të kësë për zotin Haradina, e ndë prasë, kështë s'ka dalë, në fakt, gjitha partit përveç AK-së sot e kanë kundërshuar idenë për shkak edhe atë momentin që po ndodh. Pra le të kemi si partner i madh i koalicionit e nominimit të zotit Haradina për president. Edhe zoti Aziri dje ka thënë që nuk e kemi lënë të ta diskutojmë këtë çështje tash. Në një nuk u tha që zoti nga zoti Haradina që do të bëhet president sot apo nesër, por kemi një kandidaturë të zotit Haradina për president të arshëm të Kosovës. Edhe e hoja atmosfera është e tillë që ne vetëm jemi edhe pa kohë në fund mandatit edhe të presidentit aktual, nëse logikisht edhe natyrshëm do ta përfundonte mandatin. Pra, gjithçka jep të drejtë se veprimi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, konkretisht i Këshillit Drejtues të saj dje ka qenë i drejtë dhe me kohë për publikimin apo nominimin e kandidaturës së zotit Haradinaj për president të Kosovës. Kështu që nuk ka kush gjuhë të keqe këtu. Natyrisht lidhet me kohën dhe me pritjet që të ketë akt akuzë ndaj zotit Pashës. Edhe zhvillimet e papritura. Sepër ndryshe, nëse është në mars nuk do ta bënte nominimin tash, do ta linte për janar shkurt. Ju lutem. Pra, po dihet që zoti Haradinaj po pret, është fillim që Aleanca gjithmonë është para prej partive politike ka nominuar kandidatin për kryeminist. Është shumë herë atë kusht për mars janë disa muaj përpara pretendimet e tij. Nuk është disa dilema për kampanjën për sensibilizim. Nuk është kandidim për mars. Po, okej. A do bëmi real se mos nuk do të jetojmë në një botë ku neve do të na orientojnë. Ne duhet të shpresojmë paqartësia politike. Nuk është ky kandidim për mars. Është ky kandidim për. Personalisht mendoj që zoti thotë se do të bëjë ato që të konfirmojnë në gusht ato. Në fakt nesër është afati për një akt akuz, në 26 gusht është afati për akt akuzën tjetër dhe deri në fund shtatorit ne ke afatin për ta konfirmuar akt akuzën e tretë. Dhe ne po flasim për një situatë kur Kosova, si pas gjitha sinjaleve të deri tashme, dhe si pas mënyrës e si po sillet prokuroria deri tash, do të mbetet pa president paktën në fund të shtatorit. Edhe duhet të krijohet një situatë kur ose do të shkojmë në zgjedhje, ose do të japim vendin zgjidhje për presidentin. Edhe mbi çtë kalkulim pastaj, nëse fillon me i bo këto kalkulime, natyrisht unë asnjëherë nuk më pëlqen kur hyj edhe i lexoj këto kalkulime të politikës tonë, sepse është një politikë në fakt që më shumë na shkakton krizë sesa stabilitet, më shumë na shkakton probleme sesa zgjidhje, dhe është qeverisje e vazhdueshme që vazhdon edhe kur ndrohen partitë, edhe kur vijnë dostat e krenarit, edhe ata shkaktojnë krizë, edhe ata shkaktojnë destabilitet. Pra, ideja është ne jemi vazhdimisht në disa kalkulime politike, cilat nuk na krijojnë stabilitet edhe nuk na mundsojnë që me u zhvillu ndryshe. Pra, t'i heqim prej tavolinët disa probleme, ideja e marsit nuk është kjo për mars. Nuk është bë kjo punë për mars. Pra, gjitha sinjaret janë që do të kemi konfirmim të akt akuzës për zotin Thashi, dhe tash çfarë të bëjmë me postin vakant të Hashim Thashit.
Përcakton shumë mirë. Konstituta përcakton shumë mirë, në review sa detyrë. Unë ndoshta më pyetë nëse vish një pyetje shumë sinqer. Unë e të kuptoj që dush me mbrojt pozicionin e partisë. Absolutisht, edhe mos mendoj që këtë në rregull. Po është në rregull Ernest. Për shtetin. Pafasu po, apo përfasu deri para 5 vite. E ka lënë partinë. Po, okay, po kërkoj falje. Okay. Si sipas na ditë. Okay. A jo është mbrojtje në pozicion ndaj partive politike? Unë mendoj, çashtu mendoj, jo mi bindur që e mbroj interesin e përgjithshëm. Çashtu mendoj. Okej, okay, slash. Çfarë mendojnë njerëz për mua, ajo pas pore nuk i duhet për atë partinë. Mirë, tash do të mendon edhe vetë kallëzues se ato e mbrojt interesin. Okej, okej. A mendoni Ernest që është në rregull, nëse Ramushi bëhet president, nesër mas nesër akuzon gjykata speciale e Kosovës në Hag. A është në rregull për shtetin kjo? Po. Ja, kanë rastë. Ka shumë arsye të tjera. Ato e kanë thirrë si të dyshuar gjykatë. Gjosat janë shumë të mëdha që kanë me thirr, kanë me akuzë. Na nuk e di. Ka dëshmu disa herë, do është thonë. Tash i bëse prap jep të rëshë nëse akuzot. Është në rregull Bernas. Nëse më me sqaru, këra që ata çet pik do të më sqaru. Dje kemi diskutuar, zotë Radina është ftuar në intervistim. Si dyshuar. Ani drejt, prej dishta sore këtë pikë se dallon kjo. Kjo është faza e parë para se me ta ngrit ato akuzën këto këtë din këtë fat. Ti mundesh me fol juristat. Mundesh me fol juristat tregu. Dëgjoj dishta sore, mundesh me fol kështu që potencialisht mund të jetë i akuzuar vetëm për presidentin dhe zotin Veseli sepse duket që ka një akt akuzë të ngritur nga prokurori dhe po pritet konfirmimi. Zoti Radine është i në listi 300 apo i 400 që është marrë në pyetje në Hag. Tash, në logjikën e funksionimit dhe në bazë ligjeve të gjykatës, gjykata asnjëherë ty nuk thot pas intervistimit që ti je i lirë apo pritesh se kjo të akuzë. Në këtë logjikë krenar, nuk mundesh ti me prit 20 vjet funksionimit gjykatën dhe ti me hek dorë për jetës politike. Dhe për pretendimeve tuja që ti më bëu president. Po fiton që skena nuk kanë zgjidh president veç Ramush. Kjo është temë tjetër tash. Unë thash lema ta mendoj, lema ta sqaroj këtë pikë. Kjo është temë tjetër, na jemi të fol. Ernest, lutna, se ishte ta përfundoj. Na jemi të fol për Ramush Haradinaj, nuk kemi të fol për presidentin si pozicion. Nëse dalim të fol për presidentin si pozicion, absolutisht shumë mënyrë që ka dikush tjetër që mund të mos zgjidh president. Ka shumë njerëz që mund të mos zgjidh president, e kam thënë edhe në tjetër dhe vazhdon të thotë zoti Haradinaj, nuk jam për një president, mos harroj, nuk jam për një president konsensual. Na shtojena më mirë se zoti Haradinaj prej ernisë të krijt deri te vidon. Kjo është përshtypje jote. Jo, unë po për ju më pikë. Ja, është dor këta. Unë nuk kam problem. Mu bosë se kam mush. Vetëm do të nisërim edhe anale. Unë nuk kam probleme me përshtypjen tënde, krenar. Rregull, kam problem me logjikën tënde. Do të thonë logjika se thot në këtë aspekt. Logjika jote nuk e thot ato që kemi të folën këtu sot. Do të thonë, nuk është ideja më pëlqen mua Ramush Haradinaj. As ty. Ideja është a mundet dhe a duhet bëhet president. Mos harroj. Duhet dhe nuk mundet sipas mendimit. Tash u ktheve në logjikë, jo në përshtypje. Tash është përgjigje saktë. Zoti Luma. Çfarë tash nëse hyjmë në këto kombinime? Që kanë fundi të çështje numrave. Domethënë pavarësisht kush mund të jetaj, këto vjen shumë mirë. Këto flasin për pesë në deputet. Po këtë logjika numrave arbenesh. Po nëse është logjika politike numra, them Albin Kurti mund të jetë president. Shumë thjesht, shumë lehtë. Kush të më thonë? Po tash ai do të bëj. Do të bëj votën edhe në votën e Risa Mustafën i thot presa të konvendos me çyt profi dashën, hyn koalicion me bëhet president. Pa pas nevojësh me prek Abdullahin. Nuk bëhet, mos e bësh sigurt. Pra, mos sinin këso, nuk qëndron analiza. Nëse do të mund të bën të gjithçka mund të ndodh. Konkrete numrat janë arben. Po konkret janë. Po bënit pa numra. Hajde shkoj. Numrat konkret janë që koalicioni ka një dallim mes akuzës për korrupsion dhe akuzës për nga sfera. Numrat konkret janë që shumica aktuale duhet ta vinë njërin nga partitë opozitare për qendrën sallë. Kaq e thjeshtë është. Arben. Do të thotë kjo është. Këto jemi të fol për një momentum 3. Ti ai ka kupton që gjysa PDK-s janë për me hinë në koalicion. Edhe sot jemi në një situatë, në një situatë që do të bëjmë një koalicion. A mendon çon mirë për PDK-n? Se un kam probleme për shkrimin, un duhet. Po ajo çështja ty në vogël. Mendoj se është gabim. Kushdo që në PDK mendon se duhet të hyjë në qeverisje me LDK-n, është fatalisht u gabuar. Çka bën ata në koalicion? Kushdo në LDK që mendon se duhet të shkojë me PDK-n është u gabuar në mënyrë fatale. Sepse në fakt rezultati aktual i PDK-s e LDK-s për asnjënën i kënaqshëm, sepse njëna ka dalë dyta, tjetra ka dalë treta, për pak kanë të dalë katërt, tetë, pesë, bile, është më së shumti krahas këtij qeverisjes
edhe rezultat i koalicioneve të panatyrshme me njëra tjetrën. Duhet kemi qëndrim si shoqëni, po më si njerëz që bëjmë opinion publik, apo duhet jemi kundër diçkafit. Po pse po panatyrshëm koalicion panatyrshëm? BDK LDK. Po ma koalicioni natyrshëm se na fatin e dy apo? Jo, nuk është. Unë nuk e di koalicioni dashur, është koalicioni i dashur i interesit, po nuk është natyrshëm, se janë dy shkolla të ndryshme. Është me posta qëndrim, a është mirë, a është keq më bën. Tash ai mund të jetë shumë keq, se na kem pas do thot në vitin 2007 kem pas BDK LDK. E kem pas pastaj në vitin 2014-2017. Do thot nuk është që ka pas diçka, mund të ketë pas pas autostrada, do thot ne e dim që kem pas kapje të institucioneve, drejtësisë, institucionet pavarë e tjere tjere. Mirë po, sot flasim për një situatë faktike. Do thot që PDK është e gatshme që t'hy në... Ta formalizoj koalicion, në koalicion. Është e gatshme, është një pjesë e PDK-s që duan t'hy në, është një pjesë tjetër e PDK-s. Cili është ndër faktorët kryesorë në PDK. Po, vetëm Zoti Veseli nuk besoj që është e gatshëm për t'hy në gjitha deklaratat që ka dhënë. Po, derisa nuk flet publikisht, dhe thotë që nuk do t'hy, dhe thotë ne kemi drejt që duke u bazuar në ata që... Ka thonë disa Zoti Veseli publikisht që nuk do t'hy, dhe gjithë e dinë pak që janë dy linja. Po nuk ka thonë, dhe thotë tash, Arben. Se po thoni do t'hy, po nuk do t'hy. PDK janë në qeveri, Arben, këtë e dina që është. Ta shë e pjesë tjetë, të flasin formalisht. Këtë bashkë janë, bre, Arben. Bashkën, kur e kritikun Abdullah Utin të bu skandale, të... A përshë e sot qëtje, në hekën Albinin, e hekën Albinin të ashtë në qëtë, të ashtë së povinë. Po që shë janë qeveri, me qëka janë qeveri? Për mes opozitës, në thujës, a e kam punën që ashtu atë ashtu. Po me qëka janë qeveri? Qësh me qëka janë? Me qëfa janë qeveri, që po të janë në qeveri? Për mes rëzimit të përbashkuar të një politikani që i ka rreziku me luftën e tij të pakompromis kundër korrupsionit. Që ajo ka qenë suksesi fillestar në thujza i PDK-s tash. Cila ka qenë suksesi? Për njerë ata e kanë suksesi i PDK-s, rëzimi i qeverisë së shpresës. Si pas mendimit tim, ka qenë qeveria e shpresës me LDK-n? Si pas mendimit tim. Po jo, po tash me LDK-n jo, po me LDK-n ishte. Po me LDK-n ishte qeveria, vetëm doja me LDK-n kishte qeveri. Unë mendoj ajo që jo sonë qeveria e shpresës. Po të Arbini nuk janë koalicion natyral me PDK-n, që unë mendoj që janë. Ja ata janë koalicion natyral me PDK-n, ja unë nuk e di. E para do të thotë. Ne e them atë që akt akuza potenciale në Hag, apo kupton? Do të bëj kandidat jo den zotin Haradina. Unë them që qeverisja ti e deri tashme do të bëj kandidat jo den. Ajo është e Haga për kundrazit, nuk mund të jetë argument. E dyta. Jo, është argument. E dyta. Jo, për nuk është argument. Presidentin nuk është argument. Ta thirr gjykata speciale. Po s'ka lidhje, sa është ta thrasë gjykata speciale shkon tjetri. Jo, shka, ajo dorëshi nëse thrasë. Ajo dorëshi për kurs kriminal. Ne jetu me ankthin që gjykata speciale një ditë do të ngritet dhe do ta bëj Albinin vetmin politikan i cili është i mundshëm për çfarë presidenti. Gjykata speciale nuk ka më bë Albinin, ka më bën qytetar të Kosovës. Gjykata speciale. Kam pak problem me këtë përpjekje për ta shpjeguar rrëzimin e qeverisë Kurti si rrëzim i përbashkuar i qeverisë që e luftoi korrupsionin dhe krimin organizuar. Diskutim me çfarë? Jo, ka diskutim pastaj. Jo lufta, se ka shkakse. Lideri yt i preferuar ka thonë se më ka rrezu Grenelli. Ja, s'është e vërtet, ka gabuar. Albin Kurti. Po, ka gabuar. A gabon Albin Kurti? Po, s'ka gabuar Albin Kurti. Çfarë ka bën Albin Kurti? Ky është laj. Nuk e di nuk e sa në për shkakun e Albinit. Se më nevan ka thonë më ka rrezu Grenelli, më nevan ka thonë vërzë. Vetëm njërin kuvan vetë unë shkoj në Washington se i kanë përgatitur shpot ata. Katastrofike. Bra, flitën ato sanë. Oke, në rregull dhe, u bajtu, në rregull, pas ka gabu, mirë është. Vazhdojmë analizën e të tjerëve. Zotë i Ljoma, du mja ofë dushmu që anë nuk jam. Tojmë debatin, për mduket, në këtë pjesën e dytë, tash, ju e orientoni, ju e kene dizajnë. Po, janë një pjesës dytë. Po, nuk mendoj që qëfar do rri dizajnimi i qeverisë, eventualisht pas zhvillimeve që po pritën ose paralajmëron ditën vim Kosovë, do të duhej parë vetëm si një përbashkim i gjithë tjerëve, kundër një subjekti politik apo përballë rrezikut të zgjedhjeve, por për ta evituar mbajtjen e zgjedhjeve në Kosovë. Unë mendoj që duhet i shohim edhe nga kondi pak më pozitiv. Pse mos themi që është një bashkim i një pjese më të madhe të spektrit politik në Kosovë për të kaluar bashkërisht këto sfida, mund të jetë një bashkim për ta përmbyllë sa më me sukses kapitullin e hapur të bisedimeve që kemi me Beogradin.
edhe për t'i evitu apo për t'i qu deri në një moment tjetër. Praktikat e marrësishme që mund me u pushtet se për këto marrësishme e treta, marrësishme ata dialogu me sigurisht që ta të kalojë në mujt në vijim pikrisht këtë lojën e jo kritherdhë të ndershme të kombinimeve të ngushta edhe meskine ndërmjet partive politike, duke bërë koalicionet përkohshme ad hoc prej këtij muaji deri në muajin tjetër dhe pastaj duke prap situatën në vend, pra Kosovën në këtë situatë dhe në këtë pozicion që është tash. Unë më spoku kom prit që koalicioni LDK VV apo VV LDK do ta përfundoj, do të jetë aq i shkurt. Mendoj që ish dosht me shku deri në fund të mandatit. Por kur ne përballemi apo vim në një situatë që pikërisht ai koalicion rrëzohet ose vetë rrëzohet apo shka po diun që shkaro. Se është po, se gëzuti kur rrëzohet. Jo, nuk mund të them që jam gëzu, sepse megjithatë ka qenë një koalicion ja, ndryshe dhe dosh. A keni vlerësuar dhe ju ka qenë shpresë? Jo, sepse ti u patë kthy si koalicion. Mund të them që ka qenë jo, koalicioni i shpresës e kanë qytet ata që kanë përfaqësuar koalicion. Unë do të ka qenë se ashtu erë. Ej, unë mendoj që ka qenë një koalicion ndryshe dhe do të qenë gëzu njerëz. Po se dhe mirë ty kthy që po po ke dhënë gëzu. Po janë gëzu dhe njerëz të PDK-s, LDK-s, po po. Po ai koalicion në pikën e pandemisë në pikërisht në momentin më të ndihshëm me pandeminë, një për sfidave të botë, po e praktikisë të korrupsionit të bashkuar. Ky ka qenë një zhvillim i madh. Edhe kush garanton që në Kosovë prap në çfarë do kombinimi, mbajmë zgjedhje sot, humbim 6 muaj, disa muaj, edhe prap formojmë një qeveri në çfarë do kombinimi të tjera, pa një parti dominante me mbi 50%, që është vështirë me umrija e kuot, nuk bjen prap qeveria për 2 muaj. Pra unë mendoj që një përbashkim, një unifikim i gjithë partive politike për një fazë caktume deri te një moment tjetër të në zgjedhje, mendoj që kishte pëlqen një mirëseardhje për vendin dhe proceset që e kemi përpara. Me fol, ftof. Po mendon që vjen çfarë politike, po simpati për lider edhe po për partitë së politike. Unë kam shumë simpati për partitë. Çish me bë? Çeveritë të fshisë në zonë pa politikë. Po po më që të fshisë me çin LDK PDK. Se na po flasin PDK i Arbeni po thotë mendaj sot, kur zgjedhet presidenti. Rrin se pse PDK-ja çën ka gatshme? Ta vëroj postin e presidentit, diku i pa fitu kur gjë. Ne kemë po rastin e PDK-s. Dhe më thonë, PSD-ja ka bo këtë gabim. Po nuk kur gjë këtë forma tjetër, dhe më thonë qeverinë dhe bisedime, në fond as ka qenë opozita, as pozitë. Qka i ndodhe në fond? Për tokin, njëjt e kjilë PDK. PDK-ja dhe thotë nëse mbetet në opozitë, edhe shkone tjenë kuvend, ose më shtetë marrejtë. PSD-ja, qka PSD-ja? Kështë më rë A çesë jo se ka kalu prova. Se partia e vetë në cilën ka. Po një ndodha PDK. Po çato PDK ja. Po çato PDK si eksperiment pas listës Ibrahim Murgovon e kam thon në mazhimi të shtatë. Çfarë ke thënë? Çfarë ke konsistencë? Vish më vonë në ditë ta dalë mbullishë në pushtet. E më mi ndru fjalë ku ku për ty shkon. Që logjika që PDK LDK tash po ikin se po tutën me shkum proces zgjedhor nuk është e 100% e sigur se na po ikim mundësisë së zgjedhjeve se e hubim pushtetin. Ti ikë edhe një vjetë edhe dy vjetë, po ku kemi shku mas dy vjetë? Po nuk është si... Qërë, tash, që ta ka fillu më shumë me mendu... Po po, ndëgjam, po nuk... Vish ma ketë që bëhet. Po nuk e din edhe. Jo, po, që se din, jënë proces e që rrjedhin. Qka mundet, që të ka të zetë, që logikisht po flasë. Qka mundet me sjell, qka mundet me sjell në dëmë më të vogël në raport me vetëvendosin elektorat, një qeveri LDK AK, se sa një qeveri që mund të jetë me PDK në brenda. Mos harojmë, unë mendoj që PDK e bën gabim shumë të madh nëse futet si stabilitet në koalicion. Ka numra. Mbien dhe tash, apo flasim na për mundësin që po i tutën vetë vendosës apo i fiton për shtetin. Që po bo ka stabilitet edhe një vjetë të gjysë, edhe Albini këthet edhe vjetën një 45 dëpote. Po i fiton. Pa mirë dhe cilë është logika më ututë pra me ikë tash, ku kanë me shku mas dy vjetë. Prandaj po e them, logjika e futjes së PDK-s. Nëse ndodh liberalizimi, PDK-ja nuk duhet me bë gabimin, dëgjam, PDK-ja nuk duhet me bë gabimin me u fut me këtë koalicion me tash aktualisht. Që ta marrni farë lloj fature për këtë dështim që unë ndodh me qeverinë Hoti bashkë me LDK ka dhe kredit të tjerë. PDK-ja ndoshta për hir të stabilitetit dhe numrave, siç ka bërë me votimin për buxhetin, mund të qëndroj edhe në sallë për ta votuar presidentin dhe në farformë të ikë idesë ti i ki dhe se po tutët me një zgjedhje se po fitën vetë vendosja. Për ndryshe, rënim më i madhë dhe po themi dëm më i madhë do të bënd të PDK-s futja tash,
në koalicion se sa qendrimi opozitë dhe fund. Po kjo, Për çfarë punë janë ata? Mirë dhe, po çfarë presidenti, po tash ju kanë prish planet me kryetarin e tyre, me kryetarin e tyre ju kanë prish planet, tash ti kthyrën ata me formalizu, me formalizu, po të kanë arsye. A do të ikë apo po mund ata të çojnë në televizion? Ata janë çmëri, se kanë kurrë po shumë se. Tash me gjithë këtu na 30 minuta se po tutë të shkon zgjedhë për shkak të partive. Ne nuk folim kret për njerëz që kanë probleme tonë kanë. Pa kuptuar, pa simera, pa simera. Ti kur të skuqën ajo. Ta përfundojnë, asë kujtojnë, ma përfundojnë, asë lupin ma shumë, që po e votojnë përfundojnë me shku në zjedhje. Goni, një PDK, një PDK, ti po flasë për stabilitet qeveritarë. Një PDK, në qeverisim... Unë po thonë, PDK s'duhet me hiqë, po në trenë në të vëdanë që ta, se po në gabim. Një PDK, mes dy zjohave është... A dhe vesh një fjalli ju lutë. Një dy zjohave është... Pa Hashim Thashin dhe Kadri Veselin në Prishtinë, do të ishte një pateric e qeverisës Hoti. Dhe nuk do të t'ja dëshiroja, edhe pse nuk kam kurrë farë simpatie për PDK-n në qeverisën që i ka bën të kaluamën, nuk do t'ja dëshiroja, nuk mendoj se njerëz që aty mbrenda PDK-s që dojnë na herë me fitu zgjedhjet kanë qenë më po patericë Abdulla Hotit. Edhe e qeverisë së LDK-s. Sa duhet mendon? Pa Hashim Thashin dhe ju po insistoni që nëse rrim për të kanë opozitë dhe me pas kam ja po hajrë. Jo, jo, dashme. Edhe kam të kuptuar të shpatën. Krena, logjika vetë vetë përfundoi. Jo, sa logjika një. Apo do të përfundoi? Po. Sepse në një situatë kur thashë ose Veseli do të ktheheshin nga Haga si të pafajshëm edhe çlirimtar, do të ndryshonte opinioni në Kosovë, edhe se si ka efekt kthimi nga Haga. Nuk është që i ka shëbjër Zotit Haradina, Zotit Ameti, edhe Zotit Haradina është kërë nga Haga një dyherë, po partija ti nuk është ka shëbjër. Po partija ti si ka vituar, si ka përfunduar. Haradina ka përfimi që ka shkenë të pitkush, e ka shku në qeveri ka një me u përfarashe, po nuk i se në fakt... I patëfitu një shtetë komunën në dzede lokale, 2014... Pra, po bëhën zgjedhjet. Ska diskutim që i fiton vetë vendosje. Ska diskutim që i fiton vetë vendosje, në basë matim aktuale. Pra vetëm, do të matëshim sa do t'i fitoj. Që kjo është dilema që nga përka. Nuk me ndoj që këto parti tjera do të shkaktojnë zgjedhje me këtë dilemë. Nuk është në interesin e tyre. Do të është mas interesin e tyre në gjemë falë, edhe mas dy vjetë orbe. Kjo është logjika. Ti fiton me mazë. Kjo është me provu fiton dikur me bot. Kjo është me. Kjo është më thon nuk të konvenon me dekas mas dhe vjetë. Unë shumë shpresoj. Ashtu s'm konvenon as mas 100 vjetë. Po më nona me shty sa kuj. Unë shumë shpresoj që nuk janë drejtuesit e partive të funksionojnë këtë logjik që ton kon mik mundësisë që shmi tut Albini se po fiton zgjedhje. Mos harrojm kjo çeveri aktuale ç'është. LDK, AK dhe të tjerat. Është bop për 3 procese. E para me përfunduar dialogu, e dyta mulim realizu vizet, edhe e treta mi marrë një 7 miliard dolar që jenë premtu në dim, për cilët kjo qeveri ka shpresu që ndoshta do të shfrynë të pak atë balonin e që i thëshin balonin vetë vendosës që është rritë në raport me votën. Sot dialog është komplet i blokum, libra e zinë të vizeve s'ki minimalisht edhe një 2 vjetë për shkak të qëndrimit Francës, dhe këto e din shumë mirë zyrtarët e LDK-s në takim brand, ju ka thonë Macroni, harrojeni këtë punë të liberalizimit vizave, edhe treta, si pasojë dështimit dialogu, nuk i kia së ndimet. A e keni parasysh, shtoja tash atë pandeminë se harrova, a e keni parasysh që çfarë faturë është kjo për këto subjekte që janë të thellë qeverin, tash PDK-ja po të mjaftu vetes këtë faturë, të hi më randë. Po mirë. Në këtë logjik, nuk mundet kurrë më pak më ndodh mas 2 vjetë. Kështu që unë çka mendoj që kanë të bëjë këto lësh subjekte politike, janë të bëjë kalkulime se çysh ishin paraqit në zgjedhjet e mundshme nëse mosi vjet ose vitin e ardhshëm në koalicione parazgjedhore, në grupe, në bloqe që më poshtë vetë vendosin ose eventualisht më ofru paternitet si subjekti dytë. Sot, ki vetë vendosit që ka nisë mjek vjetë e kuqe, më së të rojmë. Nuk ka më kufizime për mundësi në bashkëpunimit në nështë i subjekt politikë.
Edhe tash PDK-ja, LDK-ja, secila fillon kalkulimet. Nuk ka rënsi e dele para e dytë e tretë, fillon kalkulimet se qysh mundet ndoshta potencialisht pajtohet, me qenë parti e dytë. Dhe me kurzu një farëfarë në vetë vendosin që me lypë më shumë Fidan. Pozicion në pushtet. Që është logika, logika rezultatit. Ota kundështovë argumentin, dhe më pak asë më shumë, nuk është si tashë si mas një vjetë. Ti përthu që... Subjetit politike do të mendojnë një den që pojtutëm procesin zëhor, sepse që nuk ndryshon për një vjetë. Më stanoj, apo kuptonë. Ti përthu që PDK-ja... Vetë vendosin që ta që e ki tashë, kime pasë dhe mas një vjetë. Procesi, Rian, qalak, procesi dhe zhvillimi që pëndodhin, nuk japim premis të mirë se kjo qeveri mundet me zbutë. Mundet me zbut elektoratin e vetë vendosjes dhe mu këthy ka tjetra. Ska ideja të qeveria. Prandaj po thamë, sa ma shumë që e zgasit, qa që ma shumë ka me hurë. Nuk do me hi mu bo pjesë e kësaj fature. PDK-ja, nëse në betet në këtë pozicion, që nuk e ka të qartë as vetë. A është opozit, a është pozit. Dhe kjo është domi maj madhë që i bëtë PDK-s. Sa PDK-ja është e gatshme që duke qenë opozit, tja votaj buxhetin, t'ja votoj presidentin, t'ja votoj marrëveshjen. Po cila është zgjidhja e Çollak? Nuk kanë zgjidhje tjetër. Për këtë arsye po them se grupi brenda PDK-s që po i kërkon koalicion thotë ne edhe ashtu po duhet i votojmë këto, kështu më mirë të jemi pjesë e pushtetit. Edhe shkafiton më shumë PDK-ja nëse mbetet në opozitë dhe i mbështet gjithë ato sikur të ishte. Jo. Qyshi merr. Nëse zgjidhet presidenti qyshi merr. Edhe PSD-ja është rasti identik. Është rava zotit Çollak. Ka paralele me PSD me PDK. Jo në kuptimin e votave. Jo, në kuptimin e pozicionimit. Pozicionimit brenda. Pozicionimit brenda kuvendit dhe proceseve që janë zhvilluar në kuvend. Sa është rezultati i PSD-s nuk është si rezultat i pozicionimeve të saj brenda kuvendit. Ta të bëjnë si procesi një ndarje të dhimbshme, një fushatë atë të pozicionimi ka qenë gabim. Zoti, është rrallë zotë në shalja. A kërë është të strinë të rënë, o, Çollak. A dhe që qëndrimi ju? I bjerë, nësë unë jam në opozitë, unë nuk bashkëpunoj për asgjë që ka të bëjnë në raport me interesin e Kosovës. Mosri, vënesa e bugjetit është të tërpshme. Pa marë parasysh a e në opozita më të pozitë. Okej, e lojmë bugjetit. Ta kam vënu 2 mujdet, jo, e përta është pandemis, po. 2 mujdet ta kam vënu, 170 euro, i kanë lënë qytetarët e Kosovës pa i marë, për shkak se kanë dilema nëse të ke qenë në opozitë, duhet të avëtoj bugjetin apo jo. Po kjo është të mërshme. Kjo nuk është argument, apo kuptar. Nuk është argument, fakti që ti thu, unë jam në opozitë, nuk vëtoj dotë. Jo, nuk është argument. Bëni, se jemi të bështet diskursin e mos bashkëpunimit partive politike, cilat mandej të e mbështet që diskurs shpesher në kanë qitë në pozicionet të mërshme për shkak të mos bashkëpunimit. Kështë të thëtë mos me bashkëpunim? Apo kuptan, ka që deri të kasë të cilësi, ka që deri të mos unitetin në raport mësë të mirë, për një partij opozitore, dhe thot që ta mboj këtë diskurs, ka që këtë ima. Zëtë Shalja dhe pasë duhet brevë në me. Duke e marë parasysh këtë qeverisin që ka ndodhë në gjatë 20 viteve të fundit, përkatësisht, prej shpalljes pavarësis, me ndoj që bara kryesore nga qytetarët e Kosovës që i vihet një partije politike është PDK-ja. Dhe mendoj që PDK-ja është një partije cila ka arritur që të zhvillohet përmes formave të ndryshme të korrupsionit apo si quhet në tek qytetarët përmes klientelizmit. Dhe një parti politike e cila humb pushtetin, ajo parti politike fillojnë një derd votat si ato anije të mdoja kur që jënë të naftës edhe që rrjedhen, a ke po që është A i këni po që shumë? Nuk përse që menoj që shumë. Po, unë e menoj që shumë. Se vetëvendosja ka... Jo, në visë pëtu mi au këndërshtu juve argumentin, ty me fidonet që pëtëni. Nëse pëtë këja rrë në opozit, në zhje dhe tash me kam fitu 87%. Po që farë... Jo. Ti përmenet që ashtu, nuk e përmenet, po që më të lutën. Po thoni partij që e u pushtetin, i rrjedhin votat që janë jetë naftës. A është i hub votat vetëndosjes, se ka hub pushtetit? Jo, varet për cilëm. Klientelistë, tash. Klientelistë. Për dëkëja, si pas bëtë kuptime, si pas... A është klientelistë vetëndosjes. Për një 40 ditë. Ne, për nuk mund është me qenë klientelistë nëse s'ki pushtet. Klientelizmi për 40 ditë pushtet, tash kanë të regu shka. Për Izraën, që shkanë qeverisë? Ja, nuk e di. Të edhe në mamirë, se si për cilë, për Prishtinë, më i me të kalëzullë, për një velë që ndru. Shërë, fakti që... Në ta përfundoj, Fidan, në ta përfundoj, Fidan. Një më e gjysë pas e zgjedhë qeveria hoti së dy sa e bënën, fakti që vetë vendosë e propozonë më të qënë, të regonë se sa e ka ndosh pushtetin. E ka pasë, shka dhe me thonë pushtetin. Pushtetin që se dojnë?
Le ta për përdurin. O krenar, ngom. Edhe klientelizmi. Përdurin që mas pari një tregu tjerëve që ju për qëllime të mira se keni rëzu që verin pandemi. Logika klientelizmi që ti lexon më shumë, nuk është vetë Kosovë, është në krejt rënë e Balkanit, ose logike funksionimit të një shteti. Nuk mund është vendosë vetë vendosën që ka bo ndryshë. Njerë për njerë. Daj vetë ju, mi do të vendohë. Njerë sot nash gënjen. Kur nash gënjen, asë vendohë. Ore, për 4 mullë, ju për qëtë një shprezë. Në mërët vetë vendohësën e vepronë. Qërë bashkë të bashkë të debat dy pozicione ekstreme për nashtë një vojë. Oshtë pa se sa është po shtetë jamull për 50 ditë, jënë do nash më këthy. Kur të e këta? Luma, në politikë dëshë më konë strategë për marë për shtetë, se ti pa pasë strategi. Është në qeveri, nuk është në pozitë. Në politikë... Mas pari që ta pëdojnë një tregu. Krenar, në politikë dëshë më konë strategi për marë për shtetë. Po s'ki s'ke marë. Luma, kjo është strategi më të mirë. A konë strategi më të mirë? Unë e pa pajtona me ty. Kundështari jëtë me kubë dhe lakina, asë të dedo me ndrojmë argument, veç pak, se duhet të ndrojmë temën. Unë disa vetë pështojmë me që u prek edhe tema e... Kërë s'pe lene me përvëndu të shakë. Okej, vazhdo. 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 Ja, përshdhe që përna përna provokantë. Dhe duke marë parasysh që për duke një parti klientelistë, unë si pas bëtkurtimeve të mija, si pas analizave të mija, me 7-8 orë, pra, një ditë mas gjedheve, pra po insistoj si pas bëtkurtimeve të mija. Po, e mërën vesh. LVV-ja ose lëvizave të vendosje ka pas rritje 5% një ditë mas gjedheve. Një ditë. Që ta shu tregoj pse ka pas. Si pas. Si dhe për DK-ja 5% ka pas. Po normal, për që ta shu në ta spjegoj për qa, se unë e menoj që shto. A më rritja matë, dhe të me kone empirike rritja. Dhe për DK-ja ka pas humbje 5% për një ditë. Pse, qysh, të... Hajde, pse të regona? E para, unë e mendoj që përshka këtë nivellit të ullë socioekonomik të qytetarëve tonë, plët njerës të na votojnë, kush po deli pari? A po deli para? Po jepja, pra, hajde të provojna. A po deli vetë vendosja? Po jepja, e dyta. Unë e mendoj që pjesa dërmuese e qytetarëve nuk e kanë ditë që vetë vendosja ka me dole para. Këtë gjëra me nu, të përshi edhe mu, që vjosa, ka me dole para. Po, kur ka dole vetë vendosja e para, plët njerës që e kanë votu vjosën, që nuk e ka ndonë shumë LDK-n, po vjosa e femën edhe masi po dele para, hajtë pjallojna, plët që ata njerës tash jënë këthy ka vetë vendosje. Jo, pse ata nuk vazhdojnë me ndosht vjosën, por sëpse e kanë ushtë konfirmu të dyshime të plët neve që i kemi pas, që vjosa është një trampolin për të bërë kësi manovra balkanike të politikës. Dhe konsideroj që kjo është arsyja prapë se PDK-ja është në mes dy dy zjarëve. Ndash li të rinë opozit, ndash li të rinë pushtet. Në një deko. Ajo parti, unë e pësej që... Kera, lësë të tregojë që të përshidi burë. Fe, ja ka dhënë Vjosa, se ja ka ndonë Albinit, ka shumë, ka shumë qenë, kjo është njëzë votojnë, kjo është njëzë votojnë për shka kush për deli pari. Arbe, plët njerëz të e dinë këtë sen që votojnë kush shkojnë pas fituese. Dhe plët njerëz nuk votojnë për shkak se e dinë që ti nesër s'ke më kon pushtet, se njerëz do morën vesh që PDK-ja mos ka më kon pushtet. Po jo, edhe nuk mund të përdorim më shumë nga se njerëz nuk e duajnë PDK-n. Njerëz e duajnë PDK-n për interes. Se ç'është ai elektorati? Po ja 5% nuk ka më shumë, besojmë është parti klientelistë. 5%. Po mos PDK-ja 5%. Po na se rrethon nuk e ka pas në 20% okrenon. Këto tjera çu janë në klientelistë. Krejt. Krejt. Edhe për këtë dozë, a mu nuk mu pon të armën, kret mu popullë, po që janë nuk është. Kret që të datë të Kosovës klientelista, 450.000 votus. Do të... Gjysa e votus dhe votuaj mas pare. Mirë dhe ka dole pasione, prapë kom probleme logika në tosë. Jo, përës po ki problem, po përës po të një mas pikur. Jo, unë kom shumë, jo, përës që shumë. Klientelizëm, se ki pështetin e hu. Jo, veç pak, më dhe thonë, klientelista e vëvës në Prizren. Klientelista e 650.000 me thonë që është parti klientelistës sepse klienti mund është me prodhu vetëm nëse jenë në qeveri, nëse jenë në pushtet, nuk mund të opozitës me prodhu klientit. E diskutojmë klientelizmin si koncept në Kosovë dhe në Kretë. Po nuk e nevojmë me vesh të është kjo klientelist, a intelist, kjo parti, kështu, do me thonë, faj pas kanë të tonë që jemi qështu, apo? Apo, jo vish për DK-ja, jo vish për DK-ja, kokëllë... Teori, trona, politike, për ashtu të na kena faj këtë buk, nuk jenë trona, krenar, në fillim të misioni tha, po flasë për të mirën e përgjithshme, ti si të folë për të mirën e përgjithshme.
Shteni kret pak, bëni fajtor tan pak. Jo, s'kam bëu fajtor pak. Po të repozicionoj. Kjo logjika nuk pëlqen. Jo, jo, unë nuk pëlqen. Ja, vetëm se. Kret ta kam bëu. Nuk më pëlqen që kjo logjika. Unë që kjo ka bëu. Ai ti bujna krit, një se dukum që jena të pavarur. Jo, ti bëni çfarë? Unë po do më ndon, nuk janë çita, unë mendoj që janë të mirë. Në momentin që në momentin që ulësh tavolinë dhe thonë sot po do më paraqit të mirën e përgjithshme sepse mendoj që ky ka faj. Dhaj. Ska faj, për kush zhojesh në këtë pik, atëherë nuk mund me folë me ty në pik përgjithshme. Këto e kem pas... Nuk e korrekt në këtë pik. Të klientelizm, me... Nuk është krenar. Unë gabim tjetër, zdi që ka bo vetë vendosë e shtu ka të bërë. Së përdo me po. Unë? Së përdo me po, si e që e din që ka bo, shumë mirë. Po hajde të regëm se unë e spetë... Klientelizmi, në ne ki po plët. Punësime, edhe përfaqësuesve, tantarëve, familjarëve, vizëve vendosje në shumë prej sektorëve, më njerë, në asë dy dite. Ki po vendosje tantarëve, militantëve në përborde. I kemi diskutuar bashkë një studi të edhe kërë i mbikon. I ke po kret, mirë është me i përmend, kërë përmend kret subjektet politike. Nëse donë që këta njerës që pëtë shojnë, me të kuptu drejt që ti e interesun për të mirë në përgjithshme. Okay. Nëse do me përfaqësuar një subjekt politik, deklarosh fillim, unë e ti flasim ndryshe, o krenar. Unë mënoj, unë du me përfaqësuar një qeverisje ndryshe. Po mirë dhe një qeverisje ndryshe, po kur kritikon, unë mendoj që vetë vendosja me elitën e re politike, që të kësë e përfaqësuar një qëto. Ta shajem, ka bema si jam nuk e ti. Unë nësëm të thërë që i gabim, po kur janë isme akuzu, përfshi i krejtë, se të tani kam bëhtë. Përfshi i krejtë. Unë mësëm thuj që jam të folë për të mirë në përgjithë. Unë punoj çdo ditë vetë vendosja edhe gjenerata e vjosës, edhe gjenerata e... O, na po përrejt e të tonë. Na e me të punu të tonë të me bërë. A është gjenerata... Unë me në punoj që është. Oke, a është gjenerata e vjosës shpenda me të dardan si t'ju? Është gjenerata e tyne. Pse ti se ke ngrit zonin kur këta, gjenerata e vjosës që kom ngrit në zonin, so kom mujtë e kom ngrit zonin, nuk mund nëse me trafu një parti politike në sekundat e fundit. E unë me ndoj që qytetarët kanë bërë shumë mirë që i kanë dërshku. Ti po thu që gjenerata vjosës trahtonë? Jo, e pat, për kënë patë, për shpendin edhe për... Unë du të mi adhu njerë mundësim. Shpendit, aja dha mundësim Prishtinë. Ja, dha më shumë mirë, dikush menon që ka punu mirë, dikush s'penon. Unë menoj që e ka dhunë maksimumin, qaj co ka mujtë, qaj co ka dhunë. Kush e dha më? Qytetarët e Prishtinës. Okay, e, po... Qytetarët, mirë, po, ndrojmë temën speciale, sepse duat të dëgjoj mendimin e Zotit Shalja, Zotit Ameti dhe Zotit Luma, sepse edhe mbrojmë kemi diskutuar me Fidanin dhe Adrianin. Shoqatat e luftës nesër mund të dalin me një befasi dhe pra mund, kështu na ka thënë Zoti Radin atje, mund të ketë një tendencë të re për shfuqizim s'paku të pjesës së ligjit. Zoti Luma, çfarë presni të ndodh? A është mendsu që në këtë kohë të provohet shfuqizimi special? Mendoj që është pak vonuar dhe na kthen në atë mbrëmjen interesante të para dy viteve apo 2-3 viteve, 2017, po. Të kohës së Krishtlindjeve, kur të ashtu ka qenë. Nuk mendoj që do të kishte ndonjë impakt pozitiv kjo në krejt proceset që po na presin edhe në kohën cilën jemi. Pa diskutim, ushtria qirimtore e Kosovës mbetet prap edhe do të kështu do të definohet edhe në të ardhmen, mendoj si projekti më i madh, më i fuqishëm dhe më i suksesshëm i shqiptarëve në spaku në shekullin 20 në përpjekjet tona për liri dhe pavarësi. Mirë po, në këtë rast, uniteti apo unifikimi i gjithë faktorëve në vend për mbrojtjen e këtyre vlerave, mendoj që nuk ka qenë i duhur në asnjë moment. Edhe përpjekjet e mëvonshme janë të vonshme dhe të pamjaftueshme dhe mendoj të pa kohë, për të bërë diçka që ta shfuqizojnë apo ta kundërshtojnë këtë zhvillim jo të mirë të që ka ndodhur para disa viteve për vendin, për proceset, po edhe për vlerat e luftësonë për liri me gjykatën speciale. Mendoj që kjo që po përpiqet të ndodhë tash, nuk e di kush mund t'jenë aktert, nuk e di si është organizimi, ku e ka iniciative në tjera dhe duhet ndodhë në vitin 2000, dhe pikrisht kështu dhe duhet rështuar të gjithë, një zëshëm, të gjithë faktorët politikë, të gjitha taboreve politike, të majta gjatha politikës të ashtu quajtur paqësore dhe të krahut të luftës në një front përbashkët për mbrojtjen e vlerave të luftës ushtrisë qendrore të Kosovës. Kjo situatë dhe ky moment në të cilin jemi tani është mendoj edhe kontribut edhe i faktorëve veç e veç të politikës kosovare që për konsum politik mund t'i kenë shkaktuar me apo padoshje dëm këti procesi, po edhe kësaj vlere. Sigurisht që i kuptoj drejt, mlefin, unë dhe se cili për i nesh këtu,
apo edhe secili qytetar I Kosovës drejt kupton mlefin paknatësinë së cilit përfaqësues apo veteran invalid të luftës së ushtrisë shtrimtore të Kosovës. Mirë po mendoj që reagimet do duhet jenë të motura dhe këto përpjekje do duhet të ndodhin me kohë dhe të organizoheshin më mirë përgjatë gjithë 20 viteve. Zotë Ameti, tentimi për të shfuqizuar specialin Sasha Halis. Miku im Nasim Haradina e mos miri do të ishte që nesër me qëndru në fermën e tij atje, edhe mos marrë fare në Prishtinë, se nuk ka çka kërkon Prishtinë, nuk ka çka bëj Prishtinë, për shkak se nuk ka kurfar kuptimi edhe kurfar logjike, çfarë do veprimi tash I shoqatave të luftës me protest, ose I parlamentit të Kosovës me shfuqizimin e gjykatës për kundrazi do të ishte degradim edhe I më të tjeshëm I dinitetit të rezistencës son për shkak të gabimeve të atyre që në fakt e bën rezistencë. Mendoj që arsyeja pse jemi sot në këtë pozicion, 20 vite pas luftës, është për shkak të gabimeve të atëhershme dhe të vazhdueshme të më pastajshme të njerëzve që udhëheqin luftën, të cilët në fakt ndruan narracionin më njëherë pas lufte. Prej viktimës u shndruan në fetimtar. Dhe këtë nuk e bën në luftë, e bën pas luftës. Pra ne nuk ishim fetimtar në luftë, se në luftë ishim viktima. Kishim ikur, na kishim përzanë, u çekoja gjendje në përmale, e shpërndarë, shka për derdhur. Dhe provuam që ta ndrojmë diskursin pas luftës, duke u sjellë si fitimtar, dhe kjo tash 20 vjet pas po na akmerret për shkak se po gjykohemi barabart me atë që në fakt ishte agresori këtu. Edhe kjo është edhe për shkak të këtyre folklorizmave, edhe për shkak të kësaj mënyrës folklorike e triumfuse që është kultivu edhe prej shoqatës edhe prej gjithë këtyre barse të luftës që tani pas lufte kanë qenë barse institucionale. Zoti Shala. Disa eksponent të shoqatë dalën nga lufta kanë qenë pjesëmarrës në vjedhjen, ashtu quhet të vjedhjen industriale të votave të bërë në vitin 2010. Dhe tani më këta persona që nuk e di as ku kanë përfaqësojnë, tash të pse nuk dole në vitin 2015, kur dojke me buku vendi, gjukatën speciale me protestu mës me leon, për tash për bojnë. A e dini pse e bojnë, sepse këta kanë arrit me bu një farë gjatë këtyre 20 viteve, e kanë bu këta një farë mardhënje jo etike, politike, pra disa parti me këto shoqata, dhe këta tash e din që është jo serioza, dhe kjo pun nuk ndalët, por dojnë një tregu atyne që të paktën ne pëmundohemi, a përshinit që ne pëmundohemi. Dhe po ashtu prezidenti thotë që a e dini, si pas mirimit tëmë, e ka bu pse të ndoj me hek me shbë gjykatën speciale. Se do është I mjë thonë qytetarve që a pesheni mu me zërmë kanë shti me bu, unë nuk kom dosht me bu, unë dosht ta me hek, po që apëshë s'pëm lojnë, që si mësë harroni që ata me zërmë kanë shti me bu. Pra, kjo është një farë politike që nuk ja vlenë për besë, gjemaj lasë me hukë kohë, kjo është politikë për fitë balkanike, shekullit 17, 16. A ka shansa pra që të ketë përgrajt partive politike? Unë nuk e besoj që mundet me dëmtu dikush luftën e drejt UÇK-s. Lufta e lavdishme e UÇK-s nuk mund të dëmtuat. Pse? Sepse së pari ka luftuar për liri, pra është një humanitet është liria. Ai popull që lufton për liri, ai popull nuk mundet musulmu. Dhe së dyti, unë mendoj për shkak që u që këja ka qenë aliate e NATO-s, qysh del tash NATO ja me kriju një gjykatë speciale për mi mshu aliatit vetë. Kjo është e pa logjikshme, e pa justifikueshme dhe mendoj që u që këja nuk ka kurfar mundësie që të dëmtohet nga asnjë gjykatë e nga askush, sepse është luftë e drejtë, është luftë e lavdishme, është luftë për humanitet, është luftë për liri, ndaj një pushtuesi agresor që ka kqyrë me zhduk një popull, dhe kërkush këtë farë lufte nuk mundet edhe me dashë më qurë Rusia, Serbia, Leqon, Krejt, nuk mundet këtë luftë për liri me mposhtë askush, është e kotë, që si nuk ka nevoj mu shqetsu, kërkush tash ti kemi arme një ku, ku nuk duhet miliona që do segmente, me nga këthy dhe njerë mrapa në vitin
janë në kampë. Lejna vitin 2020. Dojmë me pranu rezultatin, këtë luft tashmë ta ka njëllos ma shumë se sa që e ka meritu. Presidentin ta ka që me akt akuzë për krime lufte. Miloševiqi është i akuzuar për krime lufte. Presidenti, niveli me i lartë i anarkisë tetrore serbe është presidenti, akuzuar, nuk është i dënuar, përshka këse ka vdek para sa më u dënu. Dhe ne do ta kemi tash presidentin, fatkeqësisht nëse i konfirmohet akt akuza, të akuzuar për krime lufte. Po, në nivelin politik, në nivelin politik e kam fjallë. Këtë gjykatë që ju që këja që që këni i bu? Jo, s'kam ja bu. Kam ja bu, qire ju komanda u që kësë. Ja bënë të drejtuat këtina. Jo, UÇK-ja u konë në shkale orë të u konë me. Deri sot, tash përjap informacion, nuk përjap analizë. Deri sot, orë nuk është fare më nënësi se t'ishtë akuzu, vetëm ashtë më thashi fare problem, individ. Vetëm ta qarësojmë, deri sot, akt akuzat për pjestarët e UÇK-së kanë qenë për individ. Është marë grupi i lapit, ku e dion Remi, është prit kush për deklarohet kundër Remit, edhe kanë ngrit një akt akuzë. Është marë grupi drenjisës 7-8 individ, pra ka qenë kryesisht individuale akt akuza. Qka është të ndodhë tash në procesin e specialis, nuk ka të bëjnë ma me individet në teren, për po flitet për hierarkinë UÇK-së, gjithësish për shtabin e përgjithshëm, dhe po kërkohet përgjithsia atyre komanduse. Këta në fakt ja kanë dhënë përgjithsin komanduse, sepse verifikimi veteranve e ka mundë të bëjnë me liqë e ka vendos përgjithsin komanduse të UÇK-së, i cilin fakt nuk ka egzistu, se na e dim që UÇK-ja nuk ka qenë qaqe organizume sa e kam paracit këtë në lishë. Mirë, po ideja është që ti s'keme mujtë tash me i thonë gjykatës, jo, nuk kemi kom bashkështu, po kemi rajt e ligji. Pra, e ke vendos hierarkin, pra komanduse mrena UÇK-së me ligjin për veteranët. Dhe që ka nga me dojtë, që ki ligjin për veteranët, ka me të përdorë, edhe për më të kërku përgjësi për më zëprim. Pse nuk e ke parandalu si shtabë, një vëprim të saktumë. A problemi është bukur ma e manë, nëse ka vullnet prokurorve, unë më nërë që kësa ere ka kërgjë shumë material për me pas rastës serioze. Kur ja ka ngrita të akuzër, që atër presidentit zosë? Për përgjësi komanduse. Uzupim, që fa uzupim? Nuk thash kur farë uzupim. Përmenë o zërpimë, veç t'i jemë su me pej, pas ku të t'ka me e t'ka me o zërpimë, se s'përmenë kërësha me o zërpimë. Ako, do e ta pysa zëdin Rama, ako indikacione pra se mund këtë përkraje nesër për shqyëzimin e specialit se zëdja Radina i vazhëm e shfaqë që është kontakt me gjitha partit politike? Në thashtë dhe dje edhe me zotin e Radinaj se ishëm këtu, në asimë Radinaj, gjdo përpjekje edhe përthëm dhe sonte, që me inicu është bërë një gjykatë speciale, është e barabartë me ditën kërë është të melu kjo gjykatë. Ta është përflasim këtë fazë. Dhe me thonë, nëse 2015 ka qenë goditje për Kosovën themelimi saj, një goditje dy do të vinë të përpjekjes për shfuqizim. Mos harrojmë, ta është jemi në fazën finale, ku duhet me shku, me u gjyku, me e konfirmu pafajsin dhe luftën e drejtë UÇK-së, dhe mu këthuj me vazhdujetën politike ose private, këta përfaqësuesit mund t'ja akuzojnë. Kjo bjen për rendit ditës, edhe ta është që shpëtat e arbejnë për flasëm informacion, kjo nuk ka me ndonë nesër. Nuk ka me pas më kërkesë për shfuqizim, por e atë që pritët me ndonë nesër është një takim mes përfaqësuesve të veteranëve, me deputet caktuar, të cilëve do të kërkohet që ta përkrajnë ose të bëjnë plotësim ndryshimin e ligjit për gjykatën speciale, t'i shojnë disa nene që pretendojnë ku të futen dhe të gjykohen edhe krimet serbe në Kosovë. Pra, kriminalet serbe që kanë bërë, kjo është absolutisht, është veprim shumë i mirë i veteranëve, këta pritet ta bëjnë nesër, unë nuk e besoj që do të ketë deputet që do të jetë kundër saj. Sa do të jetë e mundshme ligjërisht, unë tash mund të flas këtu, por unë besoj që njëtit e kanë menduar mirë para se me marrë këtë veprim dhe padyshim që duhet të bëjë një plotësim ndryshimi të tillë dhe të fillon gjykon edhe krimit serbë në Kosovë. Jo vetëm një anshëm ose veprime një dike të cilë. Që kanë me na dëmtu neve, kanë me mundu me na dëmtu luftën, që asë pak e që ndryshme. Ne duhemi tash me përdorë, pra masi për në sulmaj ka neve gjykata speciale, pëse na mësë me përdorë, mësë për botë meqëm, mi të regu bashkësisë ndërkomtare, non stop, gjithë dhe ditë mja përmenë, 3 ndite, 5 ndite, mi të regu mas pari kush ka kry këto gjenocit, kush ka bu krimi luftë, edhe mi të regu që edhe pse ne jemi viktim, na kena bu gjykatë speciale, po mos harroni që krimi, i keni 2000 zdiku e ledzova, një 2-3 mi kriminella endë shëtitë rrugëve të lirë në Beograd,
Para mendoni, ne duhemi me shrytzu qëtë mundësi edhe bashkësisë ndërkombëtare mi tregu që ata as nuk e kanë, ata veç ja kanë nisë një pune, as nuk e kanë kryt, duhet me pas parasysh që Serbia nuk mundet më me ecë për para me kapituj 23 dhe 24 për integrim në BE, pa i adresu krimet e luftës që i ka bo shteti sërb, jo individet, atje shteti në mënyrë të orkestruar së bashku me institucionet tjera të përfshi edhe Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Serbisë, kanë qenë të sinkronizuar për të kryer gjenocid, krime kundër njerëzimit, krime lufte, dhe unë mendoj që ne duhet ta shfrytëzojmë këtë në avantazhin tonë për t'i treguar bashkësisë ndërkombëtare që nuk mund t'i harroj kinse ne po dojna me marrë tash Serbin prej Rusis, e pëmshelim një sy, s'ka lidhe që ka bo krime, jo. As nuk ka me marrë për Rusis, as kurgjo, Serbia nuk mundet ma me ecë në BE, pa i plëcu kushtet, dhe njëra ndër kushtet është që t'i adresoj këto krime që i ka kryer në krejt rajonin e Jugoslavis, dhe unë mendoj që po paragjykoj tash, por ata kishin vazhdu me bo krime, si kur mështu kishin ndodhë disa procese që nuk kanë qenë të mira për ta, jo pëse ata kanë ndryshuar, por sepse tutën. Përvish përsh ata, se ata prap kishin bo krime. Okej. Nëse s'keni ndo një kundër reagim, zotë Ameti? Jo, nuk kam kundër reagim, vetëm që përmendoj që normal që nga ka qëndasht ma t'i kënenar. Më umarë me qështin e krimeve, po ideja është... Ja, nëse institutin për krime lufte e lanë. Neve ka egzistu institutin dhe është bo. Alo ma keqësht. Aja rëtim të që ja pat njësë, pa e kalon që... Edhe qatë gjasë e kohë që pat egzistu, së pat bo kur zhonë, se prapë dhe aty përmendoj ka një farë problemi. Atë kohë, Zoti tha që ishte kryeministë, nëse zgabaj, kështë e paralajmëru padi, dhe thët as padi s'ka ndohë. Dhe thët, gjithë kësaj kohë, institucionet tona, në fakt, nuk kanë bo asë gjë. Mirë për tash të kjo iniciativa, ne e përmendëm ma djetë që e shumë vanë. Dhe thët, sa dje një proces, një fazë këtë tjetër, kur ngritë e nakt akuzat, dhe thët nga prokuria, ndaj presidentit dhe ndaj kadre veselit që kanë qenë, ndër dë njerës kryesor dhe thot jeshtë shumë vanë këtë pikë mirë, për nëse veteran arrin... Nërmisht kamë si sepse tash zgjatët mandatët për 5 rritë shumë të gjykatës, automatikisht se kamë se ka pas 23 gusht, është një proces që konfirmon që ka mundësi mu fillu mu gjykuat dhe krimit e sërvin kësu, nëse bëtë këmë ndryshim. Më dhëmë, ko ka, mësë të rëmë, tash kja ka kalu mundësia që këta mësë mendovë dhe këta akuzat se jetimin ndaj Zyrtarëve Shtetit Kosovës e ishë përfasuzë të QQK-s, për ka mundësi dhe apsir që nëse bëtë këndryshim i ligjit, që të fillot të gjykot ju vëtëm një anshëm, por edhe në raport me sërbërët. Për sa është të mundur kja, këto nuk e di, sepse ata që kanë më detaje në aspektin një redikën, të shumë unë me spjegu sa është të mundur me ndohë. Kë formalisht është të mundur, me mirë për tash, shojmë edhe praktik, po dhe iniciativën për ndërtimin e për gjykimin e krimeve të Serbisë në Kosovë mundemi me marrë çdo herë, nuk është me patjetër me marrë nesër. Nuk duhet që me u çu mesazhi që na po bëhemi tash bashk, pe fusim një nen këtu, se po na dhem se kanë mua akuzuar të tjerë. Mos e bëj, nuk është kjo. Nuk është sepse dhimbja jon në raport me viktimat që i kemi pasur, në raport me ato që i kemi përjetuar, nuk ka të bëj me faktin nëse akuzohen Hashim Thaçi. Nëse akuzohen Hashim Thaçi edhe ka të bëj. Nuk është kur vonë ose çka do të jetë. Unë mendoj që ka qëndosh të moti me u bë kjo punë, duhet të bëhet me një procedurë krejt ndryshe. Gjykata speciale është investim ndërkombëtar, ka ardhur prej Shtetit Bashkuar të Amerikës, duhet me pranu si tillë, duhet me pranu punën e saj si investim ndërkombëtar. Për shkak të gabimeve tona prej pastuftit. Dhe duhet me elasi faturën. Dhe nuk duhet me shty aty elementet tjera cilat e bojmë faturën pak ma të letë, sepse faturën keme pagu. Për të thëtë borgjin dhe damin që e kemi shkaktu, keme pagu, edhe nëse e bojmë me kësë, edhe nëse e bojmë pa kësë. Dhe të dyqysh keme pagu. Në ka lidhe, kur së është vonë me bot diqka që është sa ma mirë me bot, sa ma heret, për shkak se lirohet. Unë e vëqe kom një shqetsim për të rësjetu egzistencën e tyre së shëshatë. Po, sepse në fakt dhe i tashë. Sepse nuk e di, unë thashë dhe njerë, nuk e di, dhe kam frikë që a është e mundshëm juridikisht, e thënë si ndryshot ligji, që të ndodhë në gjithë tjilë. Ta shumë si do tjetë reagimi i dhomëve socializuara, edhe tu tjetë që ka thotë kjo ligjë, a ka nëvej për ndryshimi kushtetuse, që të fillohet, futët edhe kjo, në kuadrë apo vetëm në ligjë. Tash, me i pytë, profesorët e shoqatëve thonë që kërkohet vetëm plotësim ndryshimi i ligjit. Unë besoj në
që më thonë, besoj në një farë veprimi shumë serioz, dhe të sinqerë të organizatëve që dojnë me bojnë këtë drejtim dhe nuk e bojnë për pazare, sa me thonë që bëmë diçka. Sepse kjo është dashtë me ndodhë, po hajde okej, që s'ka ndodhë, letë përnujnë që ndodhë prej nesër të tutje, por pra për thëmë, shqetsim kom që do tjetë vetëm një plësim ndryshimi i ligjit në kadrë të atyre shumë rezolutëve që kanë kalu në kuvend, edhe që asë njerë s'en marë për asysh, ose si në zbatu në teren. Një qështë e fundit, zoti Luma, ka të shuar sërish sot në kuvend të timi i prejtlisit për vlerat e luftës në munges të kuorumit dhe ka kundërshimit të shumëta nga mësatit huaja për shkak se pra, një farëforme të ndohet pra, prekët lirë e shpresë në kuptimin që mund të kriminalizohet kushdo që pra, shprej rezeralit të themi për uqëkan dhe luftën shkerimtare, cilë është reagimi juaj. Po me që ndështë në paragraf të ishte të duhej ndryshuar, por në total, një ligj të tillë do të ishte mirë ta kishim ne të aprovuar. Çështja tjetër është që mendoj që fatkeqësisht shumë tema qendrore dhe të rëndësishme për vendin janë shndruar tashmë edhe në një lloj monedhe kusuritje ndërmjet partive politike dhe janë bërë të pesha atyre është bërë e shpërfillshme në raport me ato që ka për proceset, sikurse është edhe ky ligj në këtë rast. Andaj, konsideroj që me korrigjime në nuansa do të duhet ta kishim një ligj të tillë. Po ju pajtoni se duhet të heqeni net kontestuese. Sepse se cili ka drejt apo jo, ta ketë vlerësimin e vet. Mendoj që luftën e UÇK-s. Pikpamjen për diçka do duhet ta ketë secili të pavarur. Jo, që është e caktuar me mendje edhe për luftën. Ka edhe për opinionin publik, pra e kemi parë reagimet, çfarë ka ndodhur kur zoti Shkëlqen Gashi, pra ka thënë se duhet gjetur e duhet gjykuar edhe krimet e mundshme të UÇK-s kundër civilëve. Po nuk e di tash ligji sigurisht nuk ndërlidhet drejt për drejt me rastin Gashi apo me zotin. Po e marr si shembull, pra lirinë së secilit për të pasur të drejtën të kontestoj ato që duhet ta kemi të drejtën të flasim edhe për luftën e UÇK-s ashtu sigurisht për luftën e parë botërore, luftën e dytë botërore, historiant, publicistët dhe njerëzit të kenë qasje dhe të kenë të drejtë që të flasin ashtu si mendojnë dhe ashtu sikurse se ata i kanë konkluzionet e veta për të si fenomen apo si një proces i rëndësishëm historik për neve. Por ligji me korrigjimet vogla mendoj që duhet të ekzistojë dhe të miratohet. Në fakt apo do kemi falëmrej si sponsorues e këtij ligji që do ta ndryshoj këtë net. Madje edhe nëse do të kalonte mendoj që gjykata kushtetuese do ta rrezonte, sepse ne kemi pa vite të fundit sidomos kur presioni ambasada më nuk shkon direkt siç ka ndodhur para vitit 2008, ta shkon përmes gjykatës kushtetuese. Dhe gjithmonë në bazë të ta themi çish në përmes kushtetuese. Shkon çfarë soi? Po pra, që para lemru të gjimi sajnë në gjukat kushtetuse. Gjithë shka përfundon gjukat kushtetuse dhe shumë shpesh preferenca që ka nëse, do të thatë kundështimi i ambasade të caktume, shpesh reflektan edhe në vendimin e gjukatës kushtetuse. Një për shka të gjukat kushtetuse vendar shka thënë në tërkëtartë, apo? Ambasade. Paga shumë qashtë. Po thu që asociacionin kundër kushtetuese shpallën ambasadën ato? Natyrisht edhe ndikimi. Besoj që kanë shumë interes të ambasadave me poçat. Po ku e din që s'kan interes? Pa nuk besoj se ka pas kur ka qenë shumë pushtetin për marrëveshje. Ja, ja. Nice. Jo, mendim zoti Tameti pastaj zoti Shala për ligjë është për vlerat. Do thot nuk e kuptoj pse do të më pas ligj për vlerat e luftës. Çka vlera luftës? Përse luftë të fol? Tash është tjetër. Prej kujt jetë e mbrojt? Prej me si qytetar, prej me që më ka shliru ushtria shqiptare e Kosovës është është në sens. Do thot çka po pretendon me vonë? Çysh po e definon ti vlerën e luftës? Çka? Çka është vlera e luftës? Tregom një, çka është vlera e luftës? Okay, unë nuk e di çka vlera e luftës. Do të mund të definojnë ndoshta në mënyrë më kreative. Çka është vlera e luftës? Por çfarë lufte kemi bërë? Na kemi bërë rezistencë, na kemi bërë sakrificë. Na nuk kemi bërë lutur, ka dalë çetsoni. Ta redefinojmë veten. Ka pas luftë. Apo po ka pas luftë. Po luftë Amerika çfarë bën? Po prit mirë. Ço tu çu çu kena ditë me luftu, kena luftu. Hajde ta kuptojmë. Na kemi luftu, çashtu çu kemi ditë me luftu, kemi bërë rezistencë, jemi munduar me shliru veten. Prej kujt për mbron këtë vlerë të luftës? Jo, bre, është. Ligji për fyërje të dashtun, mund të definoj me një nen, që termet të caktuara mund të jenë fyëse për një komunitet në Kosovë. Dhe si rezultat, askushu që kësë mund të thotë terroriste, për shkak se fyët shumica komunitetit shqiptarë në Kosovë. Pra, kjo, nëse e kanë qështin të gjuha e përdorun, pra, përdojnë me nëndalu me thonë, përdojnë mi andalu dikujt me thonë UÇK-së terroriste dhe unë pajtoj,
se është fyese për një pjesë të komunitetit, bëhet me fyerje, nuk ka të bëj, nuk ka nevojë për një ligj për vlerat e luftës. Pra, unë kam problem me logjikën juridike të iniciativës për ligjin. Besoj që nuk rregullohet kështu, nuk bëhet, sepse nëse e bën ti një ligj për vlerat e luftës, a duhet me bëhet një ligj për vlerat e rezistencës pasore? Se da e ka do vlera. Me na thonë dikur që Ibrahim Rugova ka qenë, ku e dion, se së përdu me përdojnë në item fys, fyjet një pjesë e komunitetit, apo? Që që do në me mbrojt tash vlerën e rezistencës parësore. Të thotë që është përfitu në kuvend. Problemi është që regulohet ndryshe këta. Për një gjendje që ka ndodhë, jemë të folë për një gjendje faktike. Mirë da, a mu imi thonë që është cash si iniciativë. A kam drejt? Këj drejt me thonë. Për dalim për këtë e që e përshkrun, unë i dhamë mëndim. Zdo më thonë që pja qëllon ti? Jo, nuk do më thonë që unë ja qëlloj. Vi që të regom ti, a o mira cash? A duhet me pas lish ajo? Ti ki drejt me thonë, lish duhet me pas. Jo edhe, nëse ka. Vi që të regom, a duhet as duhet? Mendim du, jo përshkrim. Lich mund ket, mirë po jo mërë pjesë që kufizuar. Mund ket, mund mos ket. Qëllak, ti si individ, opinion, a menon që duhet? Që është sot? A menon që të pëllqë, shka duhet me ndryshua ti si pas ti? Nelin 5. Qka nelin 5? Nelin 5 që ta ndelon ty, ose në kuptimi që kjo mund të regulohet me ligjin për shpife, kaq? E shka me mbrojt aty? Manë dhejnë së është nelin 5? Cilat e në pika tjera? Këshore ligjin e shë. Se e të regom cilat e në pika tjera, për shka? Ki ka... Kusht delë më shtenë aty në gjyës? Ki vlerë... Ato alë në rejë, pika 5, pika 5 ka qene palëgjikshme. Ki kategorit e luftës... Hëtë gjithë shka është aty e palëgjikshme. A, po thonë edhe që së duhet këtë fare... Po të shimë pëllot me parimet demokratike të shkitit të dhe kushtetutën. Në më duhet luti njëse një të regu që është duhet me menu. Është... Si do duhet kështë fare lisë? Në rastin më të mirë është një manuver politike për të treguar që ne kinse, ne jemi ata që do të ambrojmë UÇK-n, ju kishe nuk dini me mbrojt, ne do të ambrojmë tash për mes ligjit, dhe në rastin më të kesh është tendencë për të krijuar përqarjen të qytetarët, për t'ju thënë këtyne tjerve, ju jeni të rathar, na jena... Na jena patriota. Dhe së dyti, mendoj që është në shpërputhje direkte me frymën e kushtetutës tonë që ja garanton qytetarëve me menu, më shprej, lirëshëm. Nuk më nështë të imi thonë qytetarët, ju ti ke menu ndryshe, unë e tashko me gjyku. Edhe tashti, vish para mendoni me thonë dikush me menu, diska për keq për u qërëpër. Gjermani Grenar ki litë që ndalon veprimet që i ka bojit lere ose... Nazizmi. Pa në depo, më smëstuj. Regullu shtë ajo, me ndalut kishë. Edhe demokracia, prejtë, demokracia ka dalë, demokracia ka disa kofizime, do procese. Dhe më thonë, nëse ti s'ki drejt me bo veprime naziste që ka bërë njeri, ki drejtë dhe më s'mi thonë këto terrorista, absolutisht, kësë është ka të bektu me cenim demokracisa. Po t'ja pëtëm ta mas ne i tash më shku me arrestu Vuçiqin, se a i të këtu që kësë terrorista, na nuk i dhojna. T'ja pëtëm me shku me arrestu Vuçiqin, na? Ja, pesë si të të kërbash, jo, be nuk është të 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 apo si diçka jo mirë definume. UÇK është institucioni i parë i lirisë, i shtetit, edhe nuk është patetike kjo. Nuk është as poezi, është realitet, është vërtet, po. I shtetit, institucioni. Ne tashojmë një instrumental. Jo, është institucioni i parë i shtetit. Absolutisht UÇK, lufta për lirinë. Ju lutem, qeveria Bukoshi, nuk e mohoj asnjënin. Thash lufta është institucioni i parë. Po, lufta, e jo vetëm për shtetin e Kosovës. Kala, kala, nërë dhe institucioni më i lirë të fundu lufta, cilë është të gëmës? Për shtetin më demokratik në botë, për shtetet e bashkurat Amerikës, është pikërisht lufta për lirë. Po, lemi shtetet e bashkurat Amerikës, u këtheve. Për se cilin shtetet e Evropë. Tu me të adhon një definicion që nuk atë pojëzi. Kludem. Thash qëfare, kludem. UÇK-ja është institucioni i parë i lirisë së Kosovës. Absolutisht, i shtetit më i parë. Çka ka qenë presidenti Rugova? Institucioni i themel. Çka ka qenë qeveria Bukoshi? Çka ka qenë fondi 3%? Çka ka qenë Farku? Çka ka qenë LGÇK-ja? Çka ka qenë Jusuf Gurvalla me iniciativën e tij? Çka ka qenë? Ka qenë sublimim? Ja, ja. Edhe përbashkim unifikimi. Çka unë ka qenë? Çka kanë qenë? Këto kanë qenë rezistencë për lirë. Këto çto shkaj për mend. Po bëni po ta vesh. Çka është rezistencë për lirë? Vishë, vishë, vishë. Po të thonë rezistencë ajo shumë më modës. Vishë logjik po shtu. Shtet, edhe popull me kulturë, edhe me demokraci, është kjo. Lufta për lirin është institucioni bazë i shtetit. O, më sërësë. E ki, edhe të definu me... O, Ernest, kam respekt për ty, që e ke kap kalashin dhe ke dalë.
Por, edhe unë për dy. Për ke dalë fotografi atë. Atëherë, a ke fotografi? Punë për mua është. A ke dalë fotografi? Po, punë për mua është. Po, unë për çato, edhe për çato kam respekt. Se ka dhënë sa shumë ke pas dashni për atë punë, edhe e respektoj shumë, nuk po ironizoj këtë. Po e tham shumë, shumë me sinqeritet. Por nuk reduktohet rezistenca jonë për liri as në 98-ën, as në 99-ën. 98-ën më vonë e sublimon. As në 97, as në 95, fundit të shekullit të kaluar. Mam 10-19. Nuk mundesh me bëj liç fish për 98-99. Ajo është sublimimi i përpjekjeve. Çe ke ekzistuar edhe para kësaj. Po e mohu. Sepse i bën, a vlerë luftës? Nuk çka ke pas edhe njerëz LDK-s edhe njerëz të presidentit. Po ka pasur rezistencë, çfarë thotë, ka përshmëzuar Damedi. Edhe vitin 92 edhe 93. Edhe 93, edhe më herët. Edhe para se më kanë UÇK-ja. Të lutem shumë. Edhe para se më ekzistuat termi UÇK. UÇK është luvon 94, 34. Pikrisht. Të lutem shumë. Është si vendim për të mëdhenjë. Apo institucion bazë i shtetit. Liçenia rezistencë. Diçka pa definuar. Mes liçenia rezistencë në vlerat e luftës ka sot demokracia. Jo, pra kemi qenë bashkë me Arbelin. Ka sot pikrisht të gjitha. Ka sot edhe Bosnjë, ka se cili shtet që potencialisht ka bërë rezistencë ose ka pas nes. Ose ka pas luftë cena. Bilune, bilune. Tregoni. Hajde vazhdojmë debatin. Unë kam konsistencë. Unë kam konsistencë, mon me në gjema. Gjithë mon konsistent raport në ti. Për dalën për ideje, që erë thu qeveria shpresë, ose thu qeveria rëtë. Njerë i tha, e ki kap kalashin, dhe është edhe e fotografu, që fra konsistencë. Ka kap kalashin, seriosisht e ka kap kalashin për mu fotografu. Mu e së të gjithë konsistencë. A ba që është ta, sërë edhe se bërë zë me mbjull gjema. Në që që në shone, që është e ligjit për vlerat, për rezistencën, adhe për i përmledhim kretë. Një dëpsit dytë që e folë më herët të spektit politik për me gjyku krimet që sot mësme pas gjyka speciale. Unë menoj që ligji për vlerat për rezistencen është i barabart me përcaktimin e statusit Kosovës. Dhe më thonë, unë menoj që është dash më bo një grup i unitetit mi përcaktu këto vlera, këtë luft, këtë rezistencë në një ligjë. Dhe jo si cilë e qeveri që vjenë në pushtet me përpuzu një listë tjetër dhe kjo tjetra që është në pozitë që mendon që e ka vlerën me përvecu, vlerën e luftës, me dalë me një propozim tjetër. Në këtë situatë, në si cilin variant, çdo 2 vjet pe kemi kali liqë për vlerët e luftës. Dhe një farforme po shëndrojme në qesharak. Absolutisht du të me keshë të sonde. Unë me në që erdesin tash, vlerë pas kjo luftës. Kjo pjesa, se shka përmban kjo liqë, nuk kam shumë informacione, por unë me në që kjo punë bjudë vetëm kështu, pa një unitet ku e zgjedhim këtë problem, që është esencial, unë me ndoj që është dosh me bot 2000 në këto, jo tash. Edhe ishë mbyllë me kjo temë, du të me pas një ligjë, pa e tomi tonë që e kemi ligjën, janë po mirë dhe, mirë po, nuk ka lidhe proceduralisht që është dosh me bot, unë po flasë. është dosh me shku në formë të ekipi të unitetit se ka rëndësit ma dhe kjo. Ekipi është bot për shak të rëndësit ma dhe nacionale. Edhe unë e ligjën e shot të rëndësit ma dhe nacionale. Pra ndaj është dosh me bot në këtë formë. Ndire sa zbot në këtë formë, ti kime pas prapë e themë, shdo 2 vjetë ka një ligjë. Tash, për të kaj kur vjenë pushtet, qëtë vetë vendose e bën një, se kam rande që kanë qenë ushtare, komandantu që kësë. Jo, da, lëtë kemë, vazhdojmë me bërë rezistencën paqësore. Vazhdojmë, dalim që sharak në, pajtona me klenarë në dhe e tjetëra. Sot, pom, se ka vëtu vetë vendose dhe LDK, janë isën me qujtë trathare, hyspën a përkrani. Abdin, është logika e njëjtë sikur se 2012, 13, 14, 15, në dhe që 20 vjetë, vësë është kujëshë, kjo është për me upko. Do të thonë kemi tema më të rëndësishme, kjo punë është dashur zgjidhur 2 vitën. Por a bën me zgjidh? Unë mendoj që mund me zgjidh brandin e mujë, nëse dojnë. Po nuk dojnë sepse duhet me pas argument për me nxjerr lojën politike me mjet pushtet, kaq është kjo. Është interesant për parë çfarë do ndodh nesër, pra nëse do të ketë spektakël ashtu siç është premtuar apo jo, para javës tjetër kur do mund të ketë takt akuzat të para, do të jemi sërish këtu. Besoj për të komentuar, zoti Luma, zoti Sulaku, zoti Ameti, zoti Shalja, zoti Rama, faleminderit shumë për prezencën. Ka qenë gjithë çka për prime time me sot. Dëshon të thosh diçka? Jo, thash pse po të kthehemi pas. Ah, ja, do të kemi sportin më shumë fundi i emisionit prime time në kanal 10. Na ndisni çdo të hënë të martë, mërkurë dhe të enjte në kanal 10. Natë.
jepi gjallëri verës me internet dhe televizion për gjithë familjen. Abonohu në pakondrin vetëm për 9.90 euro në muaj apo 49.90 euro për 6 muaj. Argëtohu me program televiziv deri në 180 kanale, përfshir edhe ato ekskluzive si Klan TV, Alsat M dhe internet me shpejtësi deri në 20 megabit për sekund. Art Motion, tjetër nivel. Dikur ka qene pamundshme me foltuja pa ftyrën të dashurve për te oqeanit. Ende është e pamundshme me kalu pushimet në Mars. Thank you.